Përshëndetje dhe mirëmëngjes për gjithë ju dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora News, takoj bashkë për ditën e sotme. Është martë, muaj i ri, 1 tetor data, kështu që uroj gjithëve muajt mbar. Do të jemi në transmetim drejt për drejt deri në orën 9, ashtu siç do ditë nga ora 6:30 deri në orën 9 për datën 16/7 në programin Ora juaj. Edhe për sot, pas hyrjes do të jemi në pjesën e parë. Koha jon ka titull kryesor për sot, Partia Socialiste të korrigjohet ose do shkatërrohet. Ditëpyr Bushati mbetet i vetmi socialist që flet hapur dhe me kur ajo se keq qeverisja dhe mungesa e garës në Partinë Socialiste po shkatron jo vetëm partinë, por edhe qytetarët e thjesht. Mesazhi i fortë i ish-ministrit të jashtëm Ditëpyr Bushati për socialistët e vërtet, unë besoj se vetë korrigjimi është një proces fiziologjik i domosdoshëm për çdo forcë politike, sidomos kur jeni në vitin e 7 të qeverisjes, sepse vetë korrigjimi do të parandalonte një lloj vetë shkatrimi. Dhe vetë korrigjimi nga ana tjetër do të krijonte mundësinë për të rikthyer shpresën që është tapitur në disa raste e mund të jetë vrarë në raste të tjera. Ky është shkrimi kryesor, e gjeni të plot në faqen 3. Eduard Halimi, presidenti, s'ka shkelur asnjë nend kushtetutës. Kushtetuta nuk shkruan për tek Halimin në zbatimin e saj ndaj Venecia Gabon në këtë pikë në faqen 7. Albanian Highway Concession, 25 milion euro investime në rrugën e kombit, në faqen 10, kandidatja për kryeministre Vjosa Osmani kundër rishikimit të kufive, terrori i Kosovës nuk vjet në diskutim, në faqen 16. Deputeti Lefter Maliqi, nëse Meta nuk anulon të 30 qeshori në Shqipëri, do kishte përplasje të sigurt në faqen 4. Në kryetari LSI-s Vasili Dokrat e traktit venecian, alibi për krimin politiko-elektoral të 30 qeshorit. Në kryetari PD-s se Dvon Spaho, zgjedhjet lokale dhe të përgjithshme në një ditë, në faqen 4. Dhe artikulli përmbyllës i gazetës Koha Jon. Kreu i shtetit, presidenti Meta, vizitë zyrtare në Estoni e para një presidenti shqiptar, në faqen 8. Ndalemi në gazeta shqiptare, artikulli kryesor për sot, kokaina, dëshmitari si reagoi Malindi kur pa uri zero, fimiroje supportit, ndo merja 200.000 lek për ndihmën që dhash. Dëshmi Ardian Begës të prokurori, po estim të përsi shpet, çanta u hodh. Çanta u hodhën nga makina, dyshimet për dekonspirim të operacionit, oficerët e DEA-s në Tiranë takojnë krerët e policisë. Është ky artikull kryesor, të plotë gjeni në faqen 9. Ndër të tjera do të veçojmë, Bushatis kam projekt tjetër politik, Partia Socialiste duhet të vetë korrigjohet. Ndy ish ministra, kritika ndaj Ramës. Tërmetet, Fatmir Xhafa i qeveria të reflektoj, duhet plan serios veprimi, në faqen 2 e gjenit plot. Rritje 5% për çdo vit për 10.000 pensionist, plani i qeveris 2020-2025, si do ndryshoj pensioni minimal në vend, subvencionimit transport publik falas dhe shërbim shëndetësor, në faqen 11. Ish ministri i drejtësis Halimi, Venecia si shkelje e presidentit Meta për zgjedhjet, në faqen 2. Ndjenë dhe qevele nga Fabian Mark, politika jashtë me Gjermane, note dobut për qeverin Merkel, në faqen 20. Opinion nga Fatos Soçoli, Bloomberg dhe integrimi ynë. Intervista Voltan Ademi, Shkodra ra në qetësi, meritojmë zgjedhje të vërteta, në faqen 4 dhe 5. Te njësit 2 dhe 5, emergjenca civile, dy palate në Tiranë, do shemben, janë të rrezikshme, në faqen 13. Plagosi atentatin Nikël, në dyshimi autorët, ndonit të merdin të rilën pengë,
faqen 7. Problemet një statë në 6 muaj u përgjysmua ritmi i rritjes ekonomike në vend në faqen 10. Kalëm të ke përdiqme a shekulli, shojme edhe të shkrimet e faqes parë me kërë lajmin kadastra 350 qytetarët që do të marrin lejen e legalizimit, emrat pronarë duhet të rreqin dokumenti dhe më pas të presin për pajisjen e tyre me certifikatën e pronësisë. Përfituesit e lejeve në zonat e kryeqytetit, Tirana Jug, Tirana Rurale dhe Tirana Veri, procedurat për marrjen e tapis në faqen 20. Incidenti radhim prishën 60 objekte. Banorët përplasen me policinë, kundërshtohet aksioni i KMT-s për zgjatimin e lungomarrës. Shembja selektive na kanë terrorizuar policia në shoqërinë. Koment nga Koço Kokdhima, jo mini Jugoslavisë Vučić Rama, në faqen 9, opinion marveshje gjithë përfshirëse për demokratizim në faqen 8. Shohim të tjera shkrime. Bëhet reforma zgjedhore të bëhet, duhet dialog dhe gjithë përfshirje. Bashkimi Evropian refuzon propozimin e PD-s për të qenë pjesë e strukturës së posaçme. Maja Koçianci, aktorët politik të angazhohen përmes dialogut konstruktiv në faqen 5. Alarmi rritje mesatarës mbyll disa deg të gjuhët e huaja. Intervista 36 vjetë emisioni nga njëra ndeshje në tjetërën, rubrika sportive që ka sfiduar tregun mediatik, Ahmet Shqari dhe Ismet Belova, legendat e gjalla të radiofonisë, në faqen 16 dhe 17. Zidhja, suksesi Maqedonas me kanabis mjekësor, një turp për politikën shqiptare, në faqen 7, ndryqim kula, historie e mendimit shqiptar, vepër e munguar. Akuza urdhëroi shitjen e Silicon Mix Niko Peleshin në prokurori, në faqen 10, të shkrimi përmbyllës 613 kg kokain, në gjykim të shkurtuar për Çekajn, krimet e rënda nisin gjykimin për Arbër Çekajn, Armando Pezakun dhe Donald Lushajn. Debat mes avokatit dhe gjyqtarëve të mos përdoret mbiemri Kuliçaj në faqen 10 dhe 11. Dalemi tek tema, shkrimi kryesor për sot, reforma zgjedhore, BE refuzon strukturën e posaçme propozuar nga Partia Demokratike, të plotë gjeni në faqen 3. Ndosja e plot e 2000 kg kokainë në vaj palme nga Kolumbia në Shqipëri si u mbyll në një tetor, si u mbyll me një të dënuar në faqen 6 dhe 7. Skandali i një baneri me varjen e partizanëve në Tiranë dhe pse dikush duhet të mbajë përgjegjësi dhe të ndëshkohet në faqen 16. Letra e veteranit nga Korça për Amizalin të ndalohet për ballimi. Bujar Lako ka pasur tatin në ballist dhe korrespondenca e gjatë e Alis me Enver Hoxhën, me Enver Halilin, Kondin, Erosmailin që shpëtoi në faqen 10 dhe 11. Po me kushte, Franca i Bashkohet Gjermanisë tani mbetet vetëm Holanda. Çmimet e ushqimeve u rritën gjatë 2018-s, Shqipëria më e shtrenjta e rajonit në faqen 6. Refuzimi perëndimit për të përfshirë në pazaret e Luzimbashës në faqen 8 nga Merobaze, Andi Bushati shkruan pse meta po sillet si humbës. Në shkrimi përmbyllës, lëvizja në vakum e Bashës dhe gjendje pashpresë e Partisë Demokratike pas dështimit të revoltave. Në faqen 9 nga Spartak Ngjela. Këto ishin titujt e temës, ndalemi tek dita e turpshme, provokimin dyrë në mes të parlamentit, 22 deputet kërkojnë që 21 janari të shpalet me ligj fest kombëtare. Rikthehet nisma e dikurshme Berishës që ka tentuar 21 janarin si kongres i Lushqës në kërkim të një simbolike të fortë për të kundërvën vrasjeve të 21 janari 2011, heshtje nga majoranta. Pas që Malstafës
duan t'i heqin emrin Hasim Vokshit, mbi nismën që po qarkullon kohët e fundit, ndërmarr gjoja nga intelektualet dhe popullit Tropojës për heqjen e emrit heroit të popullit Hasim Vokshi nga gjimnazi i qytetit Bajram Curri. Pse PPP-t nuk janë vetëm alternativë zhvillimi? Zengjini me fukaran, një zot e një diell kanë nga Erben Duka, faqen 6. Mëtej, skandali dëshmia 12 vjeçares, dhunë seksuale dhe bullizëm tek Zybera Lulli në faqen 14. Rreziku hidrologjik dhe digat sa të përgatitur jemi, Jul Cezari dhe një zukrishti ngjarje jetuar nga Mojkom Zeqo në faqen 16 e shkrimi përmbyllës provimet kandidatët në datat e testit praktikës për 568 infermierët e fizioterapisë. Në faqen 18 e gjeni këtë shkrim përmbyllës. Vjen me liberalen gjyq në Venecia pas publikimit të raportit paraprak vetëm pak ditë më parë të Komisionit Venecias, një tjetër betejë ligjore pritet mes shumicës dhe presidentit. Opinioni përfundimtar pritet të dalë në 11 tetor pasi komisioni do të dëgjojë edhe një herë pretendimet e qeverisë dhe juristëve të presidencës për të dalë me versionin final. Për gjysmohet rritja ekonomike, rënje për 1.75% ka shënuar sektori ndërtimit për shkak të uljes së vëllimit të punimeve nga projekti i TAP. Vetë korrigjimi do të parandalonte një lloj vetë shkatërimi, ish ministri i jashtëm Bushati flet për negociata dhe qëndrimet ndryshe në Partinë Socialiste. Opinion? Zgjedhjet nuk ndryshojnë. Kursi në Austrisë në faqen 7. Editorial nga Ervis Iliazaj, përse nuk ka lajme nga politika shqiptare. Koment, si mësohet letërsia në shkollë, në faqen 6. Ndamlit e Mapo, shkrimi kryesor bërsot, negociata 18 tetori, si po e pret politika brenda dhe jashtë vendit, afrimi 18 tetorit dhe paqartësia e disa vendeve skeptike për hapjen ose jo të negociatave me Shqipërinë, Franca mund t'i thot një po me kushte si Gjermania, ndërsa Holanda dhe Danimarka ende po anojnë nga një jo e prerë. Si po lexohet nga palët politike në vend dhe zgjidhja e krizës që mund të vi nga zgjedhjet parakoshme parlamentare dhe lokale bashkë. Deutsche Welle, zgjedhjet e parakoshme, kusht i Gjermanisë për negociatat, kriza politike, rjeti publik gjerman raporton se opozita i rikthehet ides së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare për sëritjes së lokaleve 2019 dhe rifillim të protestave. Faqen 5. Histori realitetet shqiptare në qarkun e Korçës gjatë pushtimit gjerman në faqen 12 dhe 13. Barcelona zgjerohet hetimi ndaj zyrtarëve të Bashkisë së Tiranës në faqen 2. Tjetërsimi kopshti botanik i Tiranës, rëndësia dhe mosbesimi ynë në faqen 14. Ekonomi, tatimet, misioni, administrimi fiskal, jo plani, por ngushtimi i hendekut tatimor. Në 6-mujori mbyllje lojrave të fatit dhe thatësira për gjysmuar rritjen ekonomike në faqen 19. Opinion nga Gent Jangaba, a e pengon do të rama popullin më pro-europian në Balkan. Intervista Bushati duhet pakt kombëtar për dal nga labirinti në faqen 4. Në rubrikën e komentit keni dy shkrime, e ardhmja e Europës varet nga rindërtimi i demokracive të saj dhe zgjedhjet nuk ndryshojnë kursin e Austrisë në faqen 6-7. Në Alimentek Standardi, artikulli kryesor për sot, shifrat e krizës, paradoksi që sill rilindja, Eurostat, çmimet e ushqimeve, Shqipëria më shtrenjta e rajonit, Instat jep alarmin për gjysmohet rritja ekonomike e vendit. Në faqen 14. E lexoni këtë shkrim kryesor.
Ish ministri i drejtësisë Halimi, presidenti s'ka shkelur asnjë nen kushtetutës, vlerësimet për zgjedhjet jo kompetencë e Venecias. Arbër Mazdiku, 900 euro nata në kryetari i bashkisë në prokurori për dë fjeti në hotelin me parat e fushës. Logaritjet me shembuj ISSH-ja i epudhëzimet për sigurimet për fitimet në rastin e pagës minimale dhe maksimale në faqen 9. Opinion nga Deutsche Welle, opozita kërkon zgjedhjet parakoshme parlamentare në faqen 15. Negociatat mund të hapen, por kujdes për mbajtje e draftit mund të ndryshoj nga Bloomberg në faqen 4. Të tira shkrimet do të keni mos i lexoni në gazetën Standard për sot, integrimi i Shqipërisë me tanisën e Estonisë, presidenti i parë shqiptar që viziton vendin aleat NATO. Qëndrimet kundër Ramës. Ditëpyr Bushati vetë korrigjimi do parandalonte një lloj vetë shkatrimit të Partisë Socialiste. Tiranë, Durrës dhe Vlorë, ama pritet të takoj transmetimet analoge, vokshi shkel të drejtën për informim. Aksioni IG Motors prishje e ndërtimeve për lungomaren, për lungomare 2, për leshje mes pronarve dhe policisë, në faqen 7. Këto ishin titujt e standardit, ndalimit e Telegraf, shkrimi kryesor për sot, Komisioni i Venecias nuk ka kompetencë të vlerësoj zgjedhjet. Analizë nga Eduard Halimi, ish bashkëkryetari i Komisionit Reformës në Drejtësi, Venecia, në draftin e saj nuk duhet bëj vlerësime të situatës politike pasi zgjedhjet e 30 qershorit janë atribut i OSBE-s. Kushtetuta jonë nuk e një termi ligjor te kalim të kompetencave, ndaj edhe opinioni i Komisionit Venecias deklaroi se presidenti Meta nuk ka kryer asnjë shkelje. Në faqen 2 lexoni këtë shkrim kryesor. Flet nderi kombit, në besim zekthi. Jeta ime nga fëmiria tek skenat e botës me flamurin kuqezi, si e borëm Gjerdanin e artë në 1970 në Francë, mes 47 vendeve dhe 50.000 spektatorve. Valja Shqipeve të mbërthen dhe të mbajnë gjatë mes emocioneve. Mirë njohja për Çesk Zaden, valtarët rusë, Perku në Ramzin dhe dekori nga presidenti Ilir Meta. Detajet i gjeni në faqen 14 dhe 15. Kryebashkiaku Erjon Veliaj fal aplikacionit emergjenca.net procesi i verifikimit dhe vlerësimit të dëmëve që shkaktoi tërmeti ka përfunduar në faqen 3 pas denoncimit të Trump skema e korrupsionit në Ukrainë me Joe Biden për shkarkimin e kure prokurorit e njëjta si me Lu në Shqipëri. Infrastruktura rrugore, rruga e kombit, 10 milion euro xhiro në vit, 45 milion euro investimi nga kompania Urat dhe Mbikalimet. Liria e dëshprehurit dhe liria e shtypit janë gur themeli i demokracisë. Analizë nga Frank Shkreli, drejtori VOA-s për Euroazin, reporterët pa kufi në shkruan partneritetin ndërkombëtar mbi informacionin dhe demokracinë me G7-ën dhe 20 vende të botës gjatë asamblesë përgjithshme të OKB-s. Në qoftë se vendet demokratike nuk vendosin rregulla, në këtë kohë janë interesat private dhe diktatorët ata që do vendosin për ne. Në faqen 4, aktualitet, kreu
IMF-s, Koçit, Çeljavën Globale të Investitorit, mbuzdiqenit po gradecit, lulzojnë kioskat e rilindjes. Aksioni këmëtës të vlorë, ndo shemben edhe 59 të objekte, shkrimit i lezoni faqen 79. Vidi i PVP-ve dhe 200 VIP-ave, VIP-at e 2018-ës, cilët janë kompanitë më të mëdha në vend, pse ekonomia nuk po arrin të dalë nga cikli i bizneseve tregtare dhe produktivitetit ullët, ja 10 kompanitë më të mëdha. Opinion dhe koment, reforma e thellë legislative për demokraci funksionale, nga Krista Qkume në faqen 5, qabëria dhe shqitja interesave të kombit nga politikanët nga Kim Mehmeti në faqen 2. Dalim të KRD-ja në vijim, censur, fiken të gjitha televizionet për të paguar mediat e kapura, qindra mira dhe familje për jashtohen nga drejta e informimit. Nështë kjo shkrimi kryesor, 9 milion lek për velien dhe maznikun në Barcelon, dokumenti agjencisë prokurimit publik provon se Bashkia e Tiranës ka shpenzuar mbi 9 milion lek për udhëtimin në Barcelon, ku ka marrë pjesë velie dhe mazniku. Basha për Ramën premtoi legalizim falas, po shkatron. Pa dëm shpërblim, vetëm largimi i hajdutit psiqik dhe bandës së tij sjell siguri. Në artikullin përmbyllës, Halimi, Venecia nuk ka thënë në asnjë rresht se Meta ka shkelur kushtetutën. Ndecimet gazetën e radhës, integrimi, raporti për Metën, Petrit Vasili dhe dokrat e traktit venecian alibi për krimin politiko-elektoral të 30 qershorit. Në një shtet normal të së drejtës, zbatimi ligjit është detyrë dhe qeverisën dhe çdo organit pavarur, por në shtetin e kapur e të kriminalizuar gjënë palës të Ramës, në dhe kundërta, ligji nuk ekziston, shkelet dhunohet nga vetë qeveria. Rënja euros kundrejt lekut për barim Spahiu pasoj e hyrjes paras nga aktivitetet kriminale kryesisht të drogës. Nora Malaj, presidenti që na bënd të ndihemi krenar, e lexoni në faqen 4 dhe shkrimi për mbyllës për sot i gazetës. Integrimi, anketa e Fridrit Herbert, 285.000 të rinj planifikojnë të ikin nga Shqipëria, 40% e rinisë shqiptare. Këto ishin titujt e gazetave që kishin britur redaksin tonë deri në këto orë të parë të mëngjesit, e cila shënon 6:57 minuta. Ne kthehemi në studio dhe para se të fillojmë telefonatat, do të transmetojmë një material për mbledhës dhe një tjetër rasti që është trajtuar nga kolegët e emisionit investigativ BUM, një prej rasteve që është denoncuar në emisionin Ora Juaj. Ndjekim dhe rikthehemi në studio me qytetarët dhe bashkëbisedimin me ta. Dy prindit që kanë përball kanë humbur pa kohë më parë djalin e tyre, siç e quanin ata, dritën e syrit, por tashmë rrezikojnë të humbasin dhe siç e quajnë dy niprit, bebet e syrit. Pasi nga momenti i vdekjes së djalit, nusja nuk pranon që dy gjyshrit të takohen me dy niprit e mitur. Gjyshrit kanë dhe një vendim gjykate për marrjen e fëmijëve ditën e premte, të javës së parë, të dytë, të tretë, çdo muaj, nga ora 16:00 deri ditën e shtunë orën 18:00, dhe ky vendim gjykate ka shkuar pranë shërbimit përmbarimor shtetëror për t'u ekzekutuar. Për disa muajsh ky vendim nuk po ekzekutohet. Kishim vajtur për pushim me përqef jashtë Tiranës, atje era. In fact, djalit. Djalin e madh e kam rritur që ditën që ka dalë nga marteniteti deri 5 vjeç e kam rritur vetë, edhe të vogël, një vjeç i rrita unë. Një ditë bukur ajo merr fëmijët dhe ikën. Pas një lloj arsye, as një sherr, as një debat, as një gjë. Priti sillte fëmijët tjo, futa ndërmjetës për t'i takuar fëmijët, është e pamundur. Djali ishte 4 vjeç e gjys. Tani është 6 e gjys. Flinte me nënën, ndilte me nënën, çdo gjë i kishte me nënën, sikur të ishin vrarë prerë, fëmijët nuk do t'i ndaloj sepse është gjaku i gjakut tim. Që të mbash një fëmijë. Të thotë homo për së fitonë, nuk mund e shtë zëvëndësosh asë njëherë. Dhe të ruam të drejtojmë gjykatës. Avokatin e parë që kisha unë, u manipulua nga pala kundërshtare. Sepse 4 muaj e avokat nuk hodhi asnjë padije në gjykatë. Ndërkohë që ne pritshim për të dalë në gjyqë që të merrnim një vendim të takonim nipat. Bëra dhe revokimin e avokatit, dhe u detyrova të mos paraqitem në seancën gjyqësore, qëllimisht që të pushoj çështjen dhe të ndërroj avokat, të ndërroj dhe gjyqtar. Mora një avokat e tjetër, atëherë si psikologi e parë që kishte bërë një raport që unë kisha revokuar. Dhe mendimi i psikologës së dytë, gjyqtarja
e patërsyshme që të ndërmerte një seans gjyqësore pa pranin tonë si gjyqësor, vetëm me nënën e fëmijëve, me avokatën e tyre dhe me fëmijët, nga reagimi fëmijëve, nga bashkëbisedimi që bën me fëmijët, caktoi seancën e radhës dhe vendosi në datën 4/4 vendosi që ne të kishim të drejtë takimit 3 javë të para të çdo muaji. Ditën e premte në orën 4 dhe t'i kthenin fëmijën ditën e shtunë në orën 6. Në të marrë ky vendim, nëna e fëmijëve bëri ankimin për gjykatë të apelit. Atëherë mu desh mua të rihapja dhe një gjyq tjetër për ekzekutim të menjëhershëm. Unë nuk mund të prisja 3 vjet që të takoja fëmijët. Kalvari i zvaritjeve është i pafund. Unë fillimisht në zyrën përmbarimore takova drejtorin e Tiranës të zyrës përmbarimore. I kam kërkuar pa hyrë ligjin në mes, pa hyrë fuqia veprose e ligjit. Në një seancë ndërmjetësimi ai me palën tjetër, unë të merja fëmijët dhe kaq. Nuk më duheshin ballafaqimet e tjera, nuk më duheshin përplasjet, nuk më duhen konfliktet para fëmijëve. Kjo nuk u harrit. Përmbarusi i parë ishte me raport. Dhe çuditërisht në zyrën përmbarimore të Tiranës nuk ekzistonte më asnjë përmbarues tjetër, po mua duhet të më shtyheshin takimet derisa përmbarusi të mbaronte raportet. U detyrova të shkoj drejtorit të përgjithshëm, për cilin kam jashtëzakonisht respekt. Më ka pritur në mënyrën më njerëzore. Ka thirrur drejtorin e Tiranës dhe i ka thënë që nuk mund të presim derisa të mbaroj raportet atë, sa i mund marrë një muaj raport, 2 muaj. Ti caktohet urgjentisht një përmbarues tjetër. U caktua një përmbarues tjetër, me cilin unë kam pasur debat. Nuk është në kompetencat e tij dhe nuk ka asnjë lloj tageri që ai të bëj hetim. Ai është i detyruar të zbatojë vendimin e gjykatës dhe kaq. Ka treguar shenjë nervozizmi, ka filluar të fliste me ton, ky muri lejen e zakonshme dhe çështjen e vazhdon të takime ditën e radhën e takime u caktuan një përmbaruese e re, bazë të ligjeve dhe rregullave që thoshin, pretendojnë ata dhe thonë që duhet të ketë patjetër një psikologe, është saktuar po nga këta përmbarues. Si shikoni ju veprimet e deritanishme, qoftë të psikologut, qoftë të përmbaruesit? Atëre po ta them me fjalë popullore, kjo punë është kapur jarëm-jarëm. Të kalojnë muajt, të dali data e gjykimit në apel, dhe në apel pala tjetër të ketë mundësi dhe argumenta të thotë që zyra përmbarimore është marrë 2 vjet me këta. Këta janë të pakdhëndur, fëmijët nuk i duan të shohin me sy dhe të kërkojnë rrëzimin e vendimit të gjykatës shkallës parë. Kërkesa ime është absolutisht asnjë gjë veç vendimit të gjykatës. Të ekzekutohet vendimi i gjykatës. Absolutisht asnjë gjë tjetër. Më fal. E kupton se si degeneron biseda? Po si unë të kam bërë një pyetje, ju me zonja psikologëve kam bërë një pyetje. Ja, Një sjellje e tillë është jashtë të gjitha normave njerëzore. Atëre këtu për mua, për mendimi tim, këtu është gjithçka e qartë. Besoj se edhe juve e kuptuat se cili është shkaku që fëmijët nuk vinë. Edhe ju këtu doni më hapta se kaq, nuk ka çfarë dalë më. Më hapta se sa kaq. Ai ne do bashkëm me procedurën. Është një procedurë, më fal, po unë nuk mund të pres përgjithësisht me procedurë. Pikto, më thej që ka të drejtë i mali. Tani se të një këtë një bashkë. Nuk i bëjë qëra të në zonë, të lutëm. Jo, më dhe, jo shime, dhe shu shime. Nuk i bëjë me, po, bashkë me primi kujdeshtarë. Tu jemi në zyrë, nuk jemi në zyrë. Tu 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 jemi në zyrë.
Kam kërkuar nëse fëmijët nuk na duan apo janë influencuar dhe këtë përgjigje s'e kam marrë akoma. Gjatë procesit gjyqësor dhe fazës së ekzekutimit të vendimit nga ana e zyrës përmbarimore shtetërore janë realizuar gjithsej 3 raporte vlerësimi psikologjik nga 3 psikolog të ndryshëm, 2 nga ana e gjykatës dhe 1 me kërkesë të shërbimit përmbarimor shtetëror. Në raport vlerësimin e parë psikologjik, psikologja Redina Balla thotë: "Vlerësohet se ka një situatë konflikti në rritje mes gjyqësorëve dhe nuses së djalit të tyre. Aktualisht vlerësohet që asnjë nga palët ndërgjyqëse nuk është e gatshme psikologjikisht për të vendosur një urë komunikimi. Duke marrë në konsiderat gjendjen aktuale të palëve paditëse, por edhe gjendjen emocionale të djalit të mitur, bëhet fjalë për djalin e madh dhe situatën e konfliktit mes palëve, vlerësoj se në këto kushte nuk është në interesin më të lartë të fëmijëve të mitur takimi i tyre me gjyshrit nga ana e babait. Sipas psikologes, vendosja e takimeve të nipërve me gjyshrit do të ndikonte negativisht tek të miturit. Me qetësimin e situatës sipas psikologes të vendosen marrëdhëniet e gjyshërve dhe nipërve me bashkëpunimin e nusës së tyre ose nënës së fëmijëve. Më pas gjykata caktoi një tjetër psikologe për të bërë një tjetër raport vlerësimi psikologjik në lidhje me situatën. Psikologja Denisa Tanku konkludon: "Djali i madh është i mbushur me ndjenja zemërimi dhe inati kundër gjyshërve të tij. Takimet me gjyshërit aktualisht duken të pamundura të realizohen dhe do ta dëmtonin më shumë djalin e madh. Sa i takon fëmijës së vogël, ai qëndron me gjyshërit e tij dhe rekomandohen takime disa orë me tyre, fillimisht në prezencë të nënës e më pas jo." Por gjykata në vendimin e saj ka shfaqur mendim të kundërt me atë të dy psikologeve për djalin e madh, duke e bazuar atë në nenin 224 të Kodit të Procedurës Civile, ku parashikohet: "Mendimi i ekspertit nuk është i detyrueshëm për gjykatën dhe kur kjo ka mendim të kundërt me ekspertin, duhet ta arsyetojë me hollësi këtë mendim në arsyetimin përfundimtar." Për këtë gjykata ka vendosur detyrimin e nuses të lejojë fëmijët e saj të takohen me gjyshërit. Gjyshërit kanë të drejtën e takimit me fëmijët të premten e parë, të dytë dhe të tretë të çdo muaji nga ora 16 e kësaj dite deri në orën 18 të ditës së shtunë. 15 ditë në pushimet verore dhe 5 ditë në pushimet dimërore. Në raportin e fundit psikologjik të realizuar në kuadër të përpjekjes së ekzekutimit të këtij vendimi gjykate nga ana e zyrës përmbarimore shtetërore, një tjetër psikologe thotë: "Duke respektuar interesin më të lartë të fëmijëve, kozgjatja e takimeve është shkurtuar, meqense fëmia i madh ka shfaqur një gjendje mjaft të ngarkuar emocionale, të qara, tërheqje dhe refuzim ndaj gjyshërve," thot psikologja Migena Ismailati. Ajo rekomandon të vendoset komunikim pozitiv mes nënës së fëmijëve dhe gjyshërve për interesin më të lartë të tyre. Gjithashtu në aktin e saj psikologja këshillon që fëmia i madh që nuk afrohet me gjyshërit të ndiqet nga një specialist i shëndetit mendor për gjendjen emocionale dhe psikologjike, si dhe për të vendosur marrëdhënie të shëndosha me gjyshërit. Në këtë rast ne kemi një pyetje: çfarë pune konkrete ka bërë psikologja e fundit, e cila po merret edhe me ekzekutimin e vendimit së bashku me zyrën përmbarimore shtetërore, kur situata e fëmijëve ka mbetur edhe pas disa muajsh po njësoj? Këtu ka disa kohë që është depozituar një vendim gjykate për takimin e nipërve të tyre. Unë i kam pritur vetë ata, ishin pak të acaruar qoftë me përmbarusin, qoftë edhe me nusën e djalit tyre ose me nënën e fëmijëve. 2/7 është regjistruar titulli. Në datën 18/7 është realizuar takimi i parë. Ne takimet me fëmijët i bëjmë domosdoshmërisht në prezencë të psikologëve. Qëndrimi i fëmijëve për takimet me gjyshit është, do të thënë, shpesh herë kalon në ekstrem dhe krijon një situatë komplet pakëndshme në interes të fëmijëve dhe ne jemi munduar që ti shmangim ata që të mos agravohet më tej situata. Ka një proces verbal të mbajtur nga palët, pra ku është nëna, janë gjyshrit, është përmbarusi dhe është psikologe. Edhe takimet mbas këtij kanë qenë pak problematike, nuk është se kanë dhënë ndonjë sukses të madh. Djali i vogël është më i afruar me gjyshrit, në kohë që djali i madh është më agresiv për shkak të influencës që mund të ketë jema. Pala e interesuar, pra gjyshrit, kanë pasur problem me përmbarusin. Kam folur me kryetarin e zyrës Tiranës dhe kemi ndërruar përmbarusin dhe kam vazhduar përsëri takimet. Në ndërprerjen e takimit ose vazhdimin e tij, mendimi i psikologës ka qenë shumë determinant. Në bashkëpunim ose në marrëveshje me psikologën është vendosur që takimi i radhës që është lënë me marrëveshjen e dy palëve në javën e parë të tetorit të mos bëhet në ambientet e zyrës. Dhe është vendosur në marrëveshje me palët që të bëhet në një qendër tregtare këtu që ka lodra fëmijësh. Kjo zgjatje afati nuk ka të bëjë me zvarritjen e procedurës.
ka të bëj me situatën që kemi për rastin konkret, që në qovë se njëra prej palve pengon ekzekutimin e titullit ka dispozita, jemi munduar që, sigurisht duke mos cënuar afatet, jemi brenda afateve, ne do të shikojmë si do ecë takimi i tetorit, dhe pasaj do të procedojmë me dispozitat, me sankcionet e përgjegjësis personit për atë nënës fëmijëve që e pengon këtë titull. Kemi fillimisht dhënien e gjobës në bazë të kodit procedurë civile, kemi pasaj edhe sankcionet të tjera ose procedimet të tjera, qoftë edhe në prokurori për mos zbatim të një vendimi gjyqësor nga pala për katë. Mirë, ky ishte një tjetër rast i ndjekur nga kolegët emisionit BOOM, falenderimi shkojnë për Arianën, në cila ka bërë punë të jashtëzakonshme dhe për pjekje, sepse nuk duhet ishte gazetarës në fakt për të bashkuar ose për të takuar nipin me gjyshin dhe gjyshen e vetë. Gjithë si unë s'po komentoj më gjatë, po ja u lë ju vlerësimin për këtë rast, dhe jemi në pritje të telefonatëve, duke filluar nga këtu moment deri në orën 8:30. Ju kujtoj që jemi vetëm me numrin fiks sot, për shkak të një problemi vogël teknik që na ka dalë vetëm pak minuta përpara nisjes së emisionit. Do të jemi vetëm me numrin fiks. Me celularin apo fiksin? Okej, jemi me celularin. 069-670-24. Vetëm një numër, shpresoj që edhe sot do ja dalim. Presim telefonat e pare, kemi? Po, alo, përshëndetje. Vetëm alo, përshëndetje, kufjet, lutem. Mul pak zemë. Përshëndetje, zoti Glodian. Përshëndetje, mi mëgjes. Okej. Sot do një një qështje. Po? Suet se numri i të zhdukurve nga kohë e regjimit komunist ka qenë rreth 20.000 veta, po faktikisht, suet se e sakt është rreth 22.000 veta. Po? Si për është marrë një kompani dhe ka kjo kompani suet se kur për verifikon, po kjo kompani nuk për jep rezultat. Tani, në shukurit politik nga regjimi komunist, i tashur Klodian nuk din, ku ka një varë për të quar një 5 dega lule, ose për të quar 5 lotë në varët e tyre, se shumë e dhimë, se për shumë në kampinet e pelenës, marim tekstualisht. Jo, në radhë barë duhet gjetur njërë, pastaj të t'i respektojmë dhe t'i nderojmë. Aty janë varë fëmi, janë varë shumë, po të bingarkes në përburgjet, ka qënë shumë internim. Po? Dhe fëmi dhe brezat të dadim të paktën, të interesojmë për ta një se shëdhim shme mozotri, se ne tani në kone e thënë pluralizm, po këtu nuk ka pluralizm, kjo është pluralizm falso, se Dirama e ka katandisu një pluralizm falso. Dhe pikërish neve njërzit që luftuam për këtë vënd, luftuam për një avetarizm, shikojme si njërz të qase mund tani të prap të persekutuar, si është këtë persekutimi jonë, molla, tani, prapa i regjim, mira tëre pa shkollë në lanë, e pa të tëra, e pa të tëra. Dëgjo, më falë se ti e thua shpesh këtë, po në të shkuptim ndjeni i persekutuar sot, se nuk kam arritur të kuptu e si, ma në thuaj pak. Me syrin absurdit, po si, për shemë. Gjësna i apin, me syur rejtje shikoj, po ma dhjon të them. Dëgjo, mos kujtoni se në kapitalizm ju jep kush gjë, zotri, qëfar nuk ju apin, se nuk kam arritur të kuptu e si, po nuk ju kam pyetur për... Dhe shë privatizua në 10 veta tani, një familje 4 veta në rogë, dhe në absurd këto ma vete për dita ti bëjmë asë një rogë. Jo, jo. Dhe kjo matematik tani unë ku nga qeli më vjenë. Jo, jo, unë po të them në raport me ju do më thonë, sepse ju thoni më shikoj njerëzit keqë. Si raport me mua tani, kur unë vete në bashki ose zonja, pra unë nuk kam pranuar në bashki, nuk i kam parë kur dyete bashkis, dhe nuk duat i shofë, se ashu janë siel. Kur ka vajtë zonja dhe u ka sënë për një vënd pune, nuk ka pun për ju, po pëse s'ka pun, e s'ka pun. Tani, prapneve njëzit që luftuam për këtë demokraci, luftuam për këtë vënd, nuk e them sinjerisht. Unë them një detaj, dashur Klodian, në që se më beson me sinjeritet, dhe ta telefonin nga qytetit e bele në zikush, të mëson mua këtë djale shikeq, unë kam rreth 30 vjetë që punoj me një trekti dhe sot trekti e falimentuar. Tani më beso sinqerisht... Po dakor, po dakor, po pse ka falimentuar? Tani nuk ka fare biznese në TPL-en. Dhe s'ka marsyje... Të lutem... Jo, po përpiqem të kuptoj situatën, po për mua folë. Punoj me një trekti në rrugë tani. Njërzit nuk arrin të kuptojnë kur unë dalë sheskë pus me 2.000 lek të vjetra që një blerje dhe një matematik i vjetë 7.000 lek. Si të kuptojnë mund me qytetarët? Qytetarët më thonë mua dhe unë jam një rrugit që punoj në rrugë,
nuk ka punë, nuk ka gjë, dhe unë në atë arsyën time duke folur në qytet, më shoki dhe më nuk jam unë zyrë punë, që unë dalë për një halin tim për të nëzirë diçka një lek për vetën time, për ja s'ka punë, s'ka lek, prapë s'ka punë, s'ka lek, unë jam bëri mirë, i them, u kam ullë shmimet, u kam ullë shdoj gjë, dhe prapë jam e ju se kam një zëmër të pasë, se më vjen keqë, se kam një burim dhe një gjë që në Shqipëri, duhet të bësh të mira, se njëri unë rast të parë duhet jetë human, pasaj duhet jetë në kriteret e tjera, më kupto? Dakor, dakor, unë të kuptoj, po do më thonë, kur bëhet fjalë për bukën e gojës, ju s'keni pse... Ne gregu për kërkon dhe eshtrat e tyre, në fshatin që quhet Dragot, po i mbledhin eshtrat e tyre dhe po i saktësuar, tamam si një shtet, i proceduruar dhe i saktësuar, kurse në Shqipëri nuk gjendet një varë shqiptari dhe në shosit persekutuar. Okay. Dakor, dakor. Okej. Okay. Mirë se shkoj shumë gjatë, ëh? Kush është Shqipçiloni vëri targën dhe kjo është? Okej. Okay. Tani ta them në gjunë. Mirë zotri, po tani të lutem, s'mund të marrësh 10 minuta kohë televizive, do kemi mundësi ditën e nesëm edhe në vazhdim. Falenderoj shumë, gjithë mirat. Presim telefonatën e radhës në të vetmin numër telefon 069 670 24, vetëm me këtë numër do funksionojmë ditën e sotme. Nesër kthehemi normalitet me dymrat tanë të kontaktit, por po ashtu ju mund na shkruani për lehtësi edhe në rrjetin social Facebook për çdo problem që keni, lini numrin e telefonit dhe do të merrni kontakt nga gazetarët tanë sa më shpejt e mundur. Ka telefonat? Po, alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje zotëri. Mirëmëngjes zotëri. Mirëmëngjes. Po. Ma korsa të shisë. Urdo. Ja, pa mizu ato dokumentat. E di. E di zotëri, i ka gazetarja dhe më duke se më tha o këtë javë ose në, do më thonë o brenda javë ose në fund javë do të kontaktoj. Sepse ka pasur realisht shumë, jo nga Arkes, po edhe larg Tiranës, po kupton? Edhe gazetarët po janë të... Shumë falënder, po ju bezdis, ka duha dhe... Nuk nga bezdisi, më zotëri. Nuk nga bezdisi për kundra zi, ne prandaj kemi këtu, kështu që më sushjesoni dhe kjo pjesë. Të falenderoj shumë. Do të dalim telefonuesin në radhë. Duhet i ezauroj pak më shpejt telefonata sot për shkak se jemi vetëm me numrin e celularit 069 670 24, ndaj edhe duhet të shpejtojmë pak për të mos humbur asnjë sekondë këtij transmetimi të drejtë për drejtë që ka nisur prej orës 6:30 deri në orën 9. Telefonata. Mirëmëngjes. Kemi. Po. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes, flisni ju lutem. Mirëmëngjes. Si po këtë dhe mirë? Një mirë. Ta shti, unë të flasë, përsa i përket atë Eduard Halimi që fara dje. E këri patu në emisionin dje të e ora. Po. Eduard Halimi ka ikur me ceremoni nga pëndeja ish ministër i drejtësisë. Unë e një personalisht, që në dy me njëshin, e deri sot se kush është e ajo është njeri që ne e mi përplasu, gjyqë ka qenë avokat edhe ka përë falsifikime gjithë dokumente mi që jam Strasburg. Qojnë prokurorizë, dhe një, të lullë. Jo, një minutë, kjo njeri... Po jo, tani, nuk në qënë gjëkundi, më, këmëton, do më thënë, ne mund flasim gjithë ditëm për Eduard Halimi, për ishë ministrat e tjerë... Eduard Halimi, jo... Po mi, dakord, nëse doni ta degenerojmë në këtë farë mënyrë emisionin, dakord, më... Nuk është në denë tuaj të vijë ke ju një njëri mashtrusë dhe një njëri falsifikator që është përzen në pëndeje me ceremoni. Sot gjithë gazetat e hu, lafe bo, ikim në shtitit, të lutem. Nuk në qojnë asë gjëkundi këto Petrit i ndërluar, të lutem. Do më thonë, ka një tjetër format këtu. Dhe e pare, dyta dëftuarit nuk vinë cilësin e mashtrusit apo jo në televizion. Vinë për atë që përfajsojnë, për atë që kanë kontribuar në një sistem të caktuar apo një institucion ku kanë mbajtur poste dhe për profesionin që bëjnë. Sa i përket falsifikimeve, çojeni në prokurori nëse keni prova konkrete. Nëse mendoni që nuk funksionon as prokuroria, prisni reformën. Nëse nuk mendoni, nuk keni besim as reforma në drejtësi, çojeni në gjykatat më të larta ndërkombëtare, që ju i dini shumë mirë sepse ju ka bërë puna, por vetëm duke folur këtë emision. Si t'ju përgjigje mund të më thëmë? Po, ke të drejtë, po unë nuk e di nëse keni të drejtë. Kështu që zotin Halimi nuk e kam këtu që t'ju përgjigjet, ndaj më duhet të ruaj dhe atë balansë, dhe në kushte kur nuk i kam, atëherë duhet të presim në një telefonat tjetër që ka ndonjë problem. Për ta denoncuar dhe jo vetëm kaqë, për ta ndjekur. Presim telefonat, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, zotri. Duke ju falënderuar përzemërsisht për emisionin që dhatë.
nuk e di, ka gjithë, gjithë, qaj. Për e më qërë gjithë atë. Unë kam 3.000 pagesa. Ti kesh me jetë? Edhe pëllerit. Gjithë ato dhe me gjithë të në tunë, edhe pëllerit. Tani, po ju thëmë vetëm kaj. Po. A shumë njërë e zakorë, shumë njërë e dhejtëme. Nga mistia djetë dhe reja që kryohet. Që tjetë një gjithë të tila që po shokojnë jo vetëm që në bizja zvajetë, shtatë zvajetë në pasat, po shketën edhe të një të vejgjën. Edhe si dhe mos kur janë në kushtet jashtë zakorëshme, pa shkollë, pa qerdhe, pa kopshte, pa jetë, pa drita. Të bësh një shpi, një kalëshe, një gjithë qyteteve kryesore, edhe ta bësh për qa, ta bësh për një fëmi, për një pasardës, për një jetë më të mirë, edhe të shodhër të gjenje, ashtë të vjetë gjithë kohë. Për nëjë, unë i drejtojmë për me të jush. Jo gjukatave, jo përgori, jo këta që nuk janë psikologëta, të janë psikopatë. Unë i drejtojmë aty në psikopatëve, primë mu, e dheri ma ty në... Nuk ishte da që fajnë psikologët atë, po gjithësësi. ...e gjendje që kanë të rase. Të urinarmët, të qëtëton dhe të për nërë smive të kadamajdë vegjët, të rinë sa më nërë që në zhurbëve. Se po në gjujnë në në shko në prishëm në gjithë dhe gjithë. Pa djetër. Në nërë mali për kadamajtë, në nërë mali që shirë zotë që ka hikë në shënja jashtë jetit, o burat i hanë lekët, po dhe gjithë shka, kur ka mundësi të vetëm në Shqipëri i tjetohet të këtë zhije sërë, okay. Ma në një është të sati një tenë, po me zemër plasën. Ja, kuptoj. Zemër është plasën ka shkoj. Jërë për hëndjerit, shumë falemderit, ju zëndëri. Jurim për ju të veçant edhe të plot, vetë po zhjivri. Shumë falemderit. Ka vetë familje, po i bëni me shtia, dhe televizionit që po ushofit. Shumë falemderit, zëndëri, përsojnë. Me të monitorime të uja. Falemderit, edhe njërë gjithë mirat, kaloni një... Për një java, për një mund, ju po i bëni më mirë se kur do, po zhjivri probleme që të dhërish për ne, na imi, me barkun plot, e zemër në plasë, u një këshatë një në... Shumë falemderit, falemderit shumë, zotëri, vlerësoj. Pra të që thatë për programin tonë, presim telefonatë tjetër në 069-670-24, në të komunikim të drejtë për drejtë ora 7:23 minuta. Po, alo, për shëndetje. Alo? Alo, për shëndetje. Për shëndetje. Në ditë në barë, për... Ule pak zërin të lutem të televizorit. Po? Po, falemderit. Ule zërin televizorit. Nga rëthinat kasim. Po. Sot desha shëndes të gjithë prejtë të cilët të mëshurë të që kanë ditën e këtyre, shfesën dërkomtare të mëshurëve. Dhe duhet një përkujtese më e veçantë, më e madhe dhe më të jetë në kuptim dote nga në strukturave shtetërore për këtë kategori njëzisht. Dhe nga fëmijët të, mos arrojmë këtë. E kërkojmë të nevë, e kanë të nevëshme dhe qëka të cilë. Eshtë në ditë përkujtimore dhe për të në vëmëndje të gjithë këtë loj situatën e drejtim të moshës të tretë. Dhe nga nga tjetër kemi dhe një fest tjetër. Po. Kemi festën e poplit kinez, ku përkujtojë timonieri madhë maho. Të bëjmë i duar të rokitit e një këshu, simultativa, po jo? Po? Po? E jam dhe njëre të rëndësishmë të cilët dojt i festën, dojt i këzojmë dhe dojt... Pa tjetër, si do mos të dytë njërë. Gjithë mira, zotri, 069-670-24 është numri telefonit, vetëm me këtë numër mund të kontaktoni ditën e sotme, deri në orën 8:33 minuta në transmitim të drejtë për drejtë në programin Ora Juaj, që për 16 shtatorit, vjen nga ora 6:30 deri në orën 9, jemi drejtë për drejtë televizionin Ora News dhe Radio Ora News 96.7 MHz, por po ashtu, për ju që jetoni jashtë dhe nuk keni platformat për katëse për të nëndjekur, mund të bëni një gjëtil për mes live streamit, oranews.tv me cilësi të lartë të zëri dhe të figurës. Edhe Facebook është po ashtu aktiv, Ora Juaj është faqe e zyrtare emisionit tonë edhe në rrjetin social. Telefonata, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Alo? Alo? A kemi? Iku, mirë, presim edhe pak qasës, apo linjat jetë e hapur, e numrit kontakti 069-670-24, por po ashtu edhe në Facebook,
shumë mesazhe vijnë thuajse çdo ditë edhe në rrjetet sociale Facebook. Po. Sa po dhe i radhës. E kemi telefonatën? Alo, mirëmëngjes, apo jo? Po, apo jo? Okej. Okay. Mirë, vetëm pak momente duke se ka përplasje pra të telefonuesve, kjo me drejtë pristim me një telefon. Do të jetë pak sa e vështirë deri në përfundim, por gjithsesi qytetarët janë besnikë edhe për ditën e sotme, e martë, 1 tetor 2019. Kam rritur? Ende jo? Oh, unë prishën të dy më duke. Shpresojmë që jo. Gjithsesi, ajo që transmetuam pak më parë, ne e dhamë edhe në edicionin qendror të lajmeve në televizionin Ora, të orës 20 të mbrëmjes, pasi janë çështje të cilat prekin familjen shqiptare, prekin shoqërinë shqiptare. Ndaj edhe apeli shkon për gjithë prindrit, të cilët nuk duhet i kufizoj fëmijët e tyre për të njohur gjyshin, dhe më keq akoma për të takuar dhe për një fakt, sepse nesër, në një të ardhme, kur ata të ndërgjegjësohen dhe të kërkojnë të njohin të kaluarën e tyre, ndoshta do t'i bëjnë fajtor se pse e keni penguar në kohën më të bukur të tyre të shijojnë dhe të marrin nga dashuria pa kufi që kanë për që kanë gjyshërit për ta. Ndaj tregoni pak më human, lërini më njan sherrët, konfliktet, hatër mbetjet që keni pasur me bashkëshortin apo bashkëshorten. Jo, institucioni i divorcit është zgjidhja më e mirë e mundshme në shoqëritë e demokratizuara dhe shoqëritë e hapura. Ndaj ju keni pranuar, por s'keni pse kufizoni fëmijët për të marrë nga dashuria e gjyshëve nga dy anët, nga nëna dhe babai. Por po ashtu u transmetua dhe për të treguar edhe një herë dhe për t'ju thënë atyre pak njerëzve të cilët mendojnë se ne thjesht bëjmë kot propagandë, por që ju e keni parë vetëm javën e kaluar. Kemi zgjidhur jo pak për tre probleme në një javë, në këndvështrimin tim personal dhe profesional nuk janë pak. Gjithsesi, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Mirëmëngjes, zotëri. Klodi? Po, urdhoni. Dëgjoj, unë jam një pensionist nga qargu i Dibrës. Aha. Ka 3 muaj që janë drejtuar komisioni qendror të ankimimit. Ule pak zërin e televizorit, sepse dëgjohemi 2 herë. Ule pak zërin e televizorit, zotëri. Po, po, po e unë. Faleminderit. Edhe unë nuk kam marrë asnjë lloj përgjigje. Çfarë ankese keni bërë? Nga sigurimi shoqërore. Çfarë ankese keni bërë? Urdhë? Çfarë ankese keni bërë, zotëri? Për shikim dhe rivlerësim pagës pensionit. Mhm. Pretendoni se nuk ju ka dalë aq sa ju mendoni. Po, unë e kam pas bërë një kërkesë në sigurimin shoqëror drejtëria rajonale e Shkopit. Po. Edhe atje unë e kam fitu. Si e keni emrin ju, zotri? Kam fitu të drejtën për rritje të pagës. Si e keni emrin ju, zotri? Por dhe? Emrin, se do pyes tani dhe do t'i kthej përgjigje brenda emisionit. Recep Dalti, dosja me numri 124. Një sekundë, lutem. Recep Dalti. Dalti. Po. Po emri babait, të lutem sepse na duhet. Pierin. Pierin. Po. Mhm. Çfarë punë keni bërë ju? Urdhra? Çfarë punë keni bërë, them? Unë kam qenë minator. Mhm. Okej. Recep Pierin Dalti. Dalti, me numrin 124. Një moment, lutem mos u largo. Dalti. Ja. Dosja? Numri 124. Ndërkohë po më shkruajnë pa e përfunduar akoma unë mesazhin, si duket zoti Emini është duke ndjekur. 124. Ndiqe emisioni, zotri, do të marrësh përgjigje për pak minuta. Faleminderit. Në rregull, faleminderit dhe ju. Gjithë mira, ditë të mbar dhe muaj të mbar, po ashtu. Shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi sërish në transmetim drejt për drejt, vazhdon komunikimi me qytetarët pas pak. Mirë, Don't Worry Be Happy është kënga në sfond për ata që na dëgjojnë përmes radios, pak sa në sfond është edhe për teleshikuesit. Vjen përgjigje për zotin Recep. E njoh çështjen, thotë, është në shqyrtim në komisionin e apelit të Institutit Sigurimi Shoqërore. Do të interesohem dhe të njoftoj në cilën fazë të shqyrtimit ndodhet dosja. Shqyrtimi bëhet nga një komision. Okej. Okay. Ndoshta në ditët e vijim për zotin Recep do të kemi përgjigje. Faleminderit zotin Emini. Presim telefonatën tjetër ndërkohë. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, Klodi. Po, përshëndetje zotri. Tutem shumë. Po. Një sqarim, a mund na e bësh? Patjetër, nga telefoni ju.
në Aburreli. Nëse jam i punësuar në dy vene, a jam i detyruar të paguaj siguracionet të të dy punët? Për që... I detyruar, nuk... Ja, një përgjigje, sepse jemi po grisëmi këtu me një përgjigje. Do më thënë, ju punoni në dy punët ndryshme? Punën në dy punët ndryshme dhe na detyrojnë u paguaj siguracionet në një punë, të shqinëtonë du paguaj në tjetën. Po nuk ka problem, pa tjetër, pse shikoni si problem? Tek e fundit aje është kontribut juaj, më kupton? Jo, pa usdu t'i paguaj, dhe mëna jem detyru t'a që se paguaj dikund. Jo, do më thënë kontributi, pagesa kontributëve është detyruash me fakt për çdo institucion, pavarësisht kush e bën apo jo. Ju jeni institucione private për shtetërore, dy punësuar? Jo, jam në një punë shtet, në një punë privat, në orë të reduktume. Aha, do më thënë ju të privati nuk doni që të paguani? Nuk du të paguaj privati, të paguaj siguracion shtet, edhe pensioni që pas kontributeve dhe morë. Po mirë, po, sa paguani tek privati sigurive shoqërore në muaj? 16.000 lek. Po ju i keni gjithsesi ato, më kupton, nuk është se... Jo, po të shqipra të tyroj, në mund të paguaj këtë dyja. Po nuk ka probleme, do më thonë, edhe dy punësimi është lejuar në Shqipëri, edhe për siguracione, do më thonë, ju mund bëni marveshje me pronari, po se di pas e është qështje juaj, po gjithsesi do marrin përgjigje zyrtare nga institucioni tani, mos... Po të dush? Jo, mos... Në një kërë një shumë, falimderit. Ndiqe emisionin, po që kam përshtypjen detyruar. Pa tjetër se kontributet do paguen, po ju më... Gjithsesi, mos nga bëjnë terva ligjorë, se pas taj presin telefonatën tjetër në 069-670-24 në... Të komunikim të drejt për drejt me qytetarës shqiptarë ku do që ata ndodhen. Kemi telefonat tjetër, po, sa po. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirë mëgjesi? Po, mirë mëgjes. Zotri Flodi, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, Zotri. Do flisti apo jo? Zotri Flodi. Po. Ta shi, sot e është një tëtori. Po. Edhe muaj mbarë qoftë edhe dimër i marë, do me mos kemi ftot. E, po tani, do kemi që i ftot se, ngërë di mikrobet. Do të rrësë për landën djekëse dhe me për populatën. Po. Naftë në tëra vendet e që shikonjën të fshinë, si Macedonia, si Greqia, kanë në naftë që djekën për eshtë landë djekëse për kaloriferat, për populatën. Po. Kurse këtu në Shqipëri këtu nuk ka. Pse nuk ka këtu? Kurse këtu kanë lënë drurin këtu, lënë në ndjekse drurit... Po ka kaloriferi që të këtë naftë, pasë nëse. Duhet një të dyja. Shqipëri të vjen 1.000 lek edhe shpërndaje, do me në ajke shpërndaje, do t'i marri 50.000 lek. Do me në do të ashesi me shporta, si puna ti kishe si fit. Po, fix. Tamam. Ta që nuk ka lënë, nuk ka naftë këtu për kaloriferi, për populatën. E, po me sa duket, akoba nuk është ajo mënyre e të përdorurit. Ju, qëfar përdorni për të ngrori i gjatimit? Ta që të marrë naftën që digjet për makinat, ajo është 2.000 lek, ta 1.500-1.600. Po, 1.500 ku e kese, po shkojmë të marrë. Kërë referat për populatën, do të ketë një qëmim tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Shqecimi vlefshëm. Okej. Ka që kishit? Ta që mund të asgjitësin këte, mund të majmë në i përgjitje, zëti këtëti. Nuk e të hi, zëtë rritu. Okej, falim derit, të ndalim telefonusin tjetër në 069-670-24, ora 7.35 minuta, jemi vetëm me telefonin celular ditën e sotë, që kemi në dispozicion. Nesër, këthejemi me gjastë në normalitit me dy numart për mosumbur asje sekund. Po, alo, për shëndet, jemi më gjestë. Alo. Alo, më gjestë. Kemi? Alo, për shëndetje, flisë një lutëm. Mirë më njësit. Mirë më njëzojnë. Mirë më njësit. Mirë më njësit. Si jeni? Mirë. Kush jeni juve? Po ju kush jeni? Po të flasë me Ora News. Po me Ora News jeni zojnë. Po, kam një problem. Po, nga telefononi. Jam një banuese, një qytetare nga Durrësi. Nga Durrësi, po. Tek lagja numër 1, rruga Mbretëresha të Ut, nuk ka ndryqim të rrugës. Kur shkohëm për tek shkolla. Ka pasur dhe nuk ka, po nuk ka pasur gjithë kohës? Nuk ka pasur, ka tërbeari me fjalë edhe një dritë që ishte, tani nuk egziston më fare. Ndërkohë shtyllat egzistojnë? Po, shtyllat janë një katë shtyllat. Në kuptoj. Kur shkohëm për tek ish kirurgia, në që se tani është bërë një shkollë private, frymë dashurie.
Ja kuptoj. Mirë, zonë, të raportoj me gazetarin të Ndurrës, ta shohim, bëjmë një material. Mirë, faleminderit. Faleminderit shumë edhe unë për telefonatën, për shqetësimin që bëhet publik. Gjithë mirat, ditë mbarë dhe muajt mbarë po ashtu. Në presim telefonatën e radhës vetëm pak sekonda në numrin celular që e keni të afishuar në anën e djathtë të ekranit tuaj 069 670 24. Po. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Alo? Përshëndetje. Nuk dëgjoj, alo. Po, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Po, nga telefononi? Jam 60 vjeçar. Nga telefononi? Kasauku. Po. I kam marrë edhe pa 5 muaj në telefon dhe ju falenderoj shumë për vendimin e gjykatës me 18-4, që isha 4 vjet pa u dal. Po. Me doli edhe pashku vendimit pa më edhe vetë më mojnë të zyës të mbarimit në telefon që a do lidhësh me ne, Elita, edhe shkolla bone e kërkes me ato, u lidhë me ato, edhe kanë 5 mujë gade që po që lartë në vindë, në binë vërdalë. Si, nuk, së këtojnë, për qëfarë? Halo? Po pra, a e morët vendimin e gjukatës? Nuk të dhe. A e morët vendimin e gjukatës, zotri? Dhe di dhe kase që morën e këto vetë para me edhe, një spun bërës në habitës se si gjenë kërë nëmës telefonit, me mojë më do lidhësh me në edhe, më në lidhë, shkohë bërën e kërkes, sa në pojmë një mëjë gjusë që do më shpërbimin. 4 vjetë një dhe pa punë nga dhe dhe kase, edhe 5 mëjë këto që më shumë dhe poshe. Në guptoj. Ke pasur kontakt me gazetarët? Ke zhjë përmbajimit, Elita. Ke pasur kontakt me gazetarët, zotri? Po, hene par 5 mëjë, për ndihë qumë që e mua vendimi ju ka. A, e keni zhidur problemin, tani keni ekzekutimin. Jo, e ekzekamo gjithë, po dhe shumë gjithë dhe vëzhjën e përbëjimit, kam 5 mujë në sëllasin po shëllatë. Po pra. Kësë të bjene për të tim e pagës, si aqova, për të mosh problemin nga bashkja. A të po thëmë, ekzekutimi, kjo është marrë është problemin. Sëllasin po shëllatë. Oke, oke, gjithës si do të kemi konsiderat, do flasë me gazetarën. E në e kam sanas me tani. Që e ka ndjekur, kam përshtyve që e di kolegu. ...24, ora 7.39 minuta, do t'jemi dhe në orën 8.30 dresë bashkë në transmitim të drejtë për drejtë me bashkëbisedimin tonë përditëshme me qytetarët përsa i përket problemeve dhe shqetësimeve që ata kanë përditëshme i në tyre dhe i denoncojnë çdo ditë në këtë hapsirë televizive. Alo, për shëndetje? Alo? Alo? Po? Shëndetje? Po? Po telefonoj dhe njerë, ka marë njerë... Nga telefononi? Po? Sot ishte skandali vërtet këtu në reprodhimin të doganës, ishtë doganës. Po, po, e di, e di, ka parë një nga kolegët, po? Ka marrë dhe njërë. E di. Lutem, bona dhe gjënë policia, të vën njërë policia rrugore, të vën një policë aty, që njërëzit kalojnë nga njëra anë këtë tjetra, të jenë të kontroluar, mos kalojnë një nga njërë, se kanë bërë një blokim të kërkuin 3-5 minuta, nuk dalojnë njërëzit të kaluari. Unë jam një biznesmen, që shkoj në punë dhe kutit, ka marrë dhe njërë, dola përra më përpara, për këtë problem. Daq, na dhe gjënë policia, daq, informoni ju... Një, dhe ne kemi informuar, pa tjetër, dhe na ashton që do meren masa për atëve. Kam informuar që ditën e parë që kemi folur bashkë. E kuptoj, shumë falemderi, zotëri. Në gjithë mja ditë më barë, si arrojmë personin pak më herët që telefonoj për dy punësimin. Personit dy punësuar është detyruar të paguaj në të dyja subjekte si pas pagës që a i ka. Por, shuma e dy pagesave kontributive nuk duhet kaloj pagën minimale kontributive që aktualisht është rreth 114.000 lek. Nëse shuma e pagave të personit të dy punësuar është më shumë se sa paga maksimale, atëherë personi do të bisedoj me zyrën e tatimeve për regullimin si pas përcaktimeve të udhëzimeve të Ministrisë Financave numër 23. Pra ajo që thash, do më thonë që po pa tjetër që jeni i detyruar se e tillë është në fakt edhe procedura që duhet ndjekur. Telefonata e radhës, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri, flisni. Klodi? Po. Jam një qytetar në fshatet e largë dhe të Shkaparit. Po?
Kam një problem me fëmijët e shkollës. Çfarë problemi ka? Kam 3 fëmijë në shkollë, nuk kam lënë këtu në fshat, nuk ka shkolla asgjë. Nuk kam lënë shtëpitë atyre që kanë ikur për qytete. Sa me një shtëpi, me një shtëpi tjetër. Tani kanë dalë në teren, se s'ka shkollë. Se kuptoj. Tani keni 3, ju keni 3 fëmijë vet. Tani si do t'i bëhet tani? Më dëgjo pak, keni 3 fëmijë them. Po. Dhe i keni pa shkollë, se s'ka shkollë. S'ka shkollë, më dha. 3 kryetarë bashkije janë ndërruar, do t'a bëjmë shkollën. Ka qenë shkolla dykaçe, është rrëzuar. Po mirë, aty në fshat ku jeni ju, s'ka fëmijë të tjerë, vetëm fëmijët tuaj janë. Kur do? Në fshat ku jeni ju, vetëm fëmijët tuaj janë, them, nuk ka fëmijë të tjerë. Vetëm fëmijët e mi janë. Po sa larg është shkolla më e afërt? Shkolla më e afërt është 2 orë në këmbë. 2 orë në këmbë, dhe ju detyroni që të lini pa shkollë 3 fëmijët. Prandaj tani unë nuk di çfarë bëj. Po pra, nami, tamam. Dëgjoj, më jep një numër telefoni, të lutem. Po. Po. 069. Mhm. 37. Po. 14. Mhm. 018. Çfarë moshe janë fëmijët, zotëri? Njëri është klas 7, njëri është klas 5, njëri është klas 5. Po mirë, këto vitet e tjera ku i kanë bërë ata që janë klas 5 dhe 7? Këto vitet e tjera i kanë bërë, nuk ka lënë shtëpi në ato shtëpi të vjetra, ke parasysh që kanë ikur njerëzit në qytet. Shtëpi me shtëpi, shtëpi me shtëpi, tani dolën jashtë. Nuk i lçojnë me. E kuptoj. Kemi vajtur, jemi ankuar te bashkia, bashkia ka thënë do vim të rregullojmë një dhomë tek shtollë vjetër, edhe sot nuk e ka rregulluar. Më kuptoj. Okej, okay, do të kontaktoj një gazetar pas emisionit. Oh. Edhe me shumë mundësi do vi për ta parë si problem. Në rregull. Okej, okay, të falenderoj për gjithë mirat, ditë mbar. Okej, okay, telefonat e radhës në 069 670 24, në këtë komunikim të drejtë për drejtë ora 7:44 minuta, po e mirë presim telefonuesin tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Dijon shok si e kemi punën, po marrë nga Korça. Po? E dhe spitali Korçës, që kur futesh, deri në urgjenca, janë primët e mëdhaja, edhe nuk ku ka dritë, janë kolona dhe s'ka dritë sa syëjmë kokën. Do me sem të zë laftaria, unë jam me ardhur nga Greqia, kam 30 vjetë që kam ikur, vajta se kishim një tonin, edhe jam laftarisur. Goditen makinat dhe përplasen makinat njëra tjetër dhe me njerëzit. Është laftari spitali Korçës. Pse? Ndjes, pse përplasen zonjë? Jan kolona po s'ka drita. Aha, kolona po s'ka drita. Edhe po, edhe pemët janë të mëdhaja, është shumë e vështirë. Do me thënë është laftari tër ky spital, për një dy drita nuk më ka mundësi t'i venë. Tani përplasen makinat vetëm në potencë pa drita i bie makinat, apo? Nuk ju dëgjova? Do më thënë, duke pak absurde si përplaset makinat, do më thënë, eci pa drita makinat. Po, përplaset makinat bie njerëzit, se nuk njerëzit me makinat përplasen, se s'ka drita, nuk ka drita spitali Korçës, pare. S'ka ndricim rruga, e s'pa ndricim, e s'laftari, nuk putesh do, turp. E kuptoj, dhe i bie që përplasit ndodhi natën. Natën, për natën po flasë. Në makinat ecin pa drita me që përplasen, apo jo? Përplasen se nuk shikojnë dhe njerëzit përplasen me makinat. E kuptova. Është errësirë, errësirë, do me thënë janë kolonat, po s'ka drita. Nuk u kanë drejtim fare, fare spitali. Do me thënë kolonat janë shtyllat? Janë shtyllat, okay. Po nuk u kanë drejtim, se kuptova, s'ka lamba. Do ta raportoj me gazetarin tonë Korçë, zonjë, dhe do ta shohim. Mirë. Të falenderoj shumë gjithë mirat. Edhe drejtuesit e automjeteve të ndezin dritat. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Ah, okay. E më humbi mua filli se di që jemi me një telefon, kështu që s'mund vinda i shpet. E kemi tani? Po, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjes, i Klodi. Po? Po jem ajo zonja, si t'kërkoj atë numër mërë burë. Unë s'kam... Sa po të filloj emisioni, zonjë, do t'ja u japim, mos u shqetësoni. Do t'ja u japim ne, pa mëra. Oke, okay, t'falendrë shumë të rojë gjithë mira. Do t'a kemi ne në konsiderata, kam thënë, dhe kam thënë fjallën për këtë, kështu që... mos u shqetëso. Ndalemi telefonuesin tjetër në 069 670 24, në këtë komunikim të drejt për drejt me qytetarët për problemet e tyre. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Flisni, zotëri, ju lutem.
Do flisni apo jo? Alo? Gjesi, përshëndetje dhe unë në profesionin, Lodi. Shumë falenderit. Në lidhje me atë emisionin bum, i falenderoj nga zemra. Po? Vetëm një këshirë miqësore, dasha miqësore. Po? Ato probleme ka sot dush, edhe bën mirë që i ngajnë, se duhet edukohet edhe vetë. Tani të smërim me detajet të rëndësishme. Por problemi është që duhet të ngajtje problemi. Si do të bëhet, nuk të dëgjoj mirë. Problemi grurit. I grurit? Më kryesore kësa jetë. Problemi kujt, nuk ju dëgjoj mirë, zotëri. Me këte shtetë. Pa ne duhet gazetaria e para, popullin mapa, të ngrien, e t'ja bërruzire këse punë, nuk u shkohet më këshu jetë. E guptoj. Êshtë makabër. Pa ne. Kjo është historie popullin shqiptarë. E falenderoj atë urgjej shumë. I bën jep detajet më të rëndësishët se jetë. O gëzim, ti je mo? Ju falenderoj të gjithë. Qa të ka ndodhë nga zëri mo? Alo? Iku? Okej, pa problem. Presim telefonatën tjetër në 069-670-24, sa po linja e telefonit celular tjetë e hapur për të dëgjuar problemet dhe shqetësimet që njerëzit kanë për ditëshmërinë e tyre. Po. Alo, përshëndetje, mirë sa erdhët. Alo? Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Urdoni. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjes. Do flisni apo jo? Okej, është larguar 04-2344-720. Nuk e kemi sot, e kemi nesër. 069-670-24, vetëm numri celular në dispozicion për qytetarët e cilët duan të bënë pjesë e emisionit Ora Juaj edhe për sot. Alo, përshëndetje, mirë mëgjes. Alo. Alo, përshëndetje. Alo. Po, mirë mëgjes, nga telefononi. Të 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 shumë mëgjes, përshëndetje. Nuk të dëgjoj, zotri. Të përgjësoj për problemat që kemi. Na përgjëzon për problemet që kemi. Nga telefononi ju, zotri. Që me është me dhe dhe njëzis. Nga telefononi ju? Nga Tirana. Okej. Vjezër me vonesë, si që shukës. Nuk ka probleme, vje me vonesë sepse ke zërë i televizorit në ngritë, kërë duhet e mule pak. Po. Pa e morë vesh. Marë, se që në gjohë dhe para folës gjithë fa, nga gërë të rëgjejnë. Po. Ishtë zë punë, nuk në të ishtë bërë të rëgjejnë. Po, pra flisë një rrëtëm. Në të rëgjë kombit. Më ngre pak, se të gjohë fare, të gjohë të raspeti. Po në gjenë punët, do të ato zhej dhe tyre analisave tanë, i ka mërë lume punët tona edhe ne bashkë në do. Ikim, ikim. E hu, tani ju bëni dhe analistin e gazetarve, të medjave, të dhe më thënë gjitho logë për azje. Pastaj, nese, nese, s'ka problem. Falim tëri për telefonatën. Gjithësasi, presim telefonuosin tjetër në 069-670-24. Ora 7:50, po. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes telefonata. Alo? Mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zotëri. Urime për emisionin. Shumë falenderit. Zotëri, zotëri. Po. Besha ti, thosha asaj, që para folqës nga Korqa, që thoshte për platën njerëzit me makinat, po duhet i ulin bitat e gjatë ajo e ruara. Pëse, nuk ishte shqetësim serios. Në kuptot? Duhet i ulin bitat e gjatë ajo që mos i ulit e sytë, ati. Njëzve që të përtase me makinë. Êshtë ky problemi, jo, e, ndoshta mund t'jetë dhe këshu, do më thonë që dritat e gjata verbojnë njëzit dhe rrisi në rrugë pas taj. Okej, bëmi seriozë, tani se, a ishte shqetësim që meriton vëmendje, gjithësësi ndoshta zonja nuk ishte edhe ashtu me qartë për problemi që raportoj. Okej, telefonat e radhës më mëgjes, alo, përshëndetje. Alo? Mirë mëgjes, këllë. Mirë mëgjes. Si jemi? Mirë, mirë. Unë jam... Në të përgjatë në Gjermania. Po marë në telefon këtu në Tiran. Kam qënë dje në Korqë. Nga telefononi ju?
Në Tiranë. Po. Kam qenë dhe në Korçë dhe jam Helmung. Kur kam arrit afër Ploçës, në kratë djatë ka qenë një grua që shiste. Më kam dimuar shumë. Kam vjellur. Kishte një djalë që i merej goja. Pak. Dhe më kam dimu të dyrë. Isha me gjithë gruan time, shërë makinë, me makinë. Nuk, dhe gjo, zotri, ma thuaj dhe njësën, ju të gjoj shumë keqë, shumë dobu, të, do më thonë, ishte një zonjë me djalin dhe? E, ndalova aty, të kishë një dyqan, ata, që shistin këshu, qep, hurra, mol. Po, mi, që si ka të më thonë, dyqan, po? Edhe, ndalova se ndia shamie. Dhe pastaj vola, dhe aja gruaja me gjithë djalin e vetë më kanë nimu shumë, se më kanë qurë dhe në spitalin për dhe vetës. Po? Tritë në ambulancën, bilës ata ajo ambulanca nuk donin t'inim. Po? Aja dhe foli dhe një burë tjetër, pa të kësi sua di emat, se më kanë nimu që du t'i lavdroj, kërë atë që bëmë. Po ju e kujtoni vëndin se ku ndodhi, problemi shëndetësor. Shiko, sa vjen, Lesnitës quhet vendi. Po pra, jo, e them që mund të shkoni edhe ti falenderoni, e kupton? Po, mirë, mirë, po e bëra direkt se kam qenë dje. Edhe ju falenderoj shumë kuptoj. Për emisionin. Jo, kjo meriton duart trokitje në fakt sepse jo të gjithë mund ta bëjnë një gjë të tillë, përshëndet zonjën dhe fëmijën e saj, patjetër është gest human dhe meriton përshëndetje. Gjithsesi edhe unë uroj që ju jeni mirë. Gjithë mira, zotëri, presim telefonatën tjetër në 069-670-24, po, është për pak thash edhe numri fix, por është instiktive, në fakt. Kemi telefonat, alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, ngrihni pak zëri, ju lutem. Alo. Vime për emisionin. Po, shumë faleminderit, zotëri, nga telefononi? Jam i telefonos nga Sheqi Madh i Fieri. Nga Sheqi Madh? Po. Jam njeri që prej 3 vitesh voj një varfëri shumë të madhe. Po? Jam e që nga përmbytja nuk përfitoj asë një loj gjeje nga bashkia. Përmbytja e cilit vit? 15-ës. 15-ës. Jam e 4 në telefonit tjetër? Jam e 4 nazat të shtibra në shtibën kërëzore. Në gjithë shfarë dëmësh ju shkaktuan për mbytjet? Në 13 orë. Jo, jo, shfarë dëmësh të shtëpinë? Gjitha vërinë dhjithë e shpisë. Kam bërë mlerësim institucionet? Ka arru komisioni, beri verifikimet, kalen fletën të gjithë morën, kam marrë dhe njerës që nuk ju përmbytën, edhe mua nuk më dhanë se jam thonë që eshi të gjafë. Në gjitha të. Si e ke njëmër një? Shpëtim Dabaku. Edhe njërë? Shpëtim Dabaku. Shpëtim Dabaku. Po. Në cilën bashkia është kjo Sheqi Madh, më thuaj të lutem? Bashkia Fier, pra. Fieri. Më falë? Po. Edhe... Okej. Do pyesim zotrin dhe do t'ju kthejmë përgjigje. Shumë faleminderit, ditë mbarë për ju. Presim telefonuesin tjetër në 069-670-24. Jemi transmetuar drejt për drejt ora 7:55 minuta deri në orën 8:33. Do qëndrojmë së bashku në komunikimin me qytetarët në këtë hapësirë dedikuar vetëm atyre dhe shqetësimeve që kanë në përditshmëri. Alo, përshëndetje, telefonata? E kemi? Po, alo, mirëmëngjes? Po. Alo. Është diçka në lidhje sot me Partinë Demokratike? Partia Demokratike po fillon aksionin më të fortë politikë që kanë dëmarë për këto 30 vjetë. Pa ma po kërkon dhimën e të përndjekurve politikë. Pa ka drejt Partia Demokratike që të zjazdojnë për bashkëpunim të përndjekurve politikë me gjitha të denigrim që i bëri kësaj strese jo një herë, për disa herë reshë kur ajo qeverisi vendin. Po, përndjekurit politikë besa me ba me dhije Partin Demokratike dhe gjitha ta që kanë menduar që të pësujen përndjekujt politikë dhe të ta afrojnë të kategori ke rase partijës demokratike, të harrojnë, të ata do përfajsojnë vetë politikisht.
me slogan të ri, me alternativën më të mirë që nuk e ka parë në i herë këtë vend. Prandaj Partia Demokratike vetë kërkoj ndihmën e atyre. Mos kërkon votë më shumë se sa ndihmën. Ose të tjera, sepse po ndjekur politik, do vendosin vetë, do flasin vetë pronarë gjithë ky spektër. Po. Okej, okay, telefonata tjetër në 069-670-24, në këtë komunikim të drejtë për drejtë, ora 7:57 minuta. Ju kujtoj edhe një herë mënyrat se si mund të ndiqni emisionin dhe po ashtu edicionet informative në Radio Televizionin Ora News. Jemi në televizion në Ora News, Radio Ora News 96.7 MHz dhe në live stream Ora News.tv. Rrjeti social Facebook është në dispozicionin tuaj për çdo problematik që keni dhe kërkoni ta zgjidhni. Telefonata, mirëmëngjes. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, Andri. Mirë mëgjes, më gjeni. Po, nga telefononi. Nga Skarpaj, ka marrë para një jarë, burë të obën në këtë... ...shtëpi që ka asë në të rëmendje ka qarë. Nga telefoni, nga Skarpaj, thatë? Po. Qa problemi keni? Po, që kura i të rëmendje, po vërë një jarë e ta, po vajta në komunë, ati asë gjesë po be. Në komunë nuk kamë, po ke shkuaron bashki ose në njësi administrative? Po, mirë, fola para një jarë e një që ta do marrë mas, do të flasune. Po edhe në Skrapar unë dije shumë, ë? Folët apo jo? Për tërmetin e pak ditëve apo tërmetet e kaluara? Kjo tërmeti që kaloi para 10 ditë. Aha, çfarë dëmësh ju shkaktoi? Po ka qenë një anë muri, një faqe, Çfarë ju kanë thënë tek bashkia apo njësia administrative? Ku? Në bashki ose njësia administrative ku keni qenë? Po fola me atë aty ai tha. Të shikojnë thaj. Qa të më thoshin? Qot ka alë njëri fare, tashi. E kam bërë, ka ardhë një grupë që ka bërë vlerësimin? Po, s'ka ardhë fare, bu, në ku vjen njëri fare, tashi pojnë. Ajo, po, të atë njëve. Sa familje janë prekur nga lëkundjet? Këtu janë e atë 2-3 shmi që ka prekur. Ja, kuptoj. Okej, do e raportojmë pa tjetër. Shumë falemderi, ditë mbarë, presin telefonuosin e radhës, por pas japsire të shkurtër publicitare dhe rikthemi sërish me njëherë. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e fundit sa i përket bashkëbisedimit me qytetarët, me Nertilin në radio dhe Lusin në televizion, në transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 8:53, apo jo? Po. Telefonata e radhës, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Po. Më dëgjon vjen zëri pak me vonë ndoshta. Po ndoshta ke zërin e televizorit pak të lartë apo jo? Jo, jo, ula fare bilet. Shumë mirë. Nga telefononi. Le të jeve kënjë një emision të mrekullueshëm. Shumë faleminderit. Nga telefononi zotri? Po, telefonon nga Vlora. Po. Unë vetë kam qenë nisur Sarak, realisht jam në një pension parakoshëm, po? Nëse me kam vetë me gunë, jam dy fëmijë i kam të vej vitë i kam në Itali, ku dhe vajzën e madhe, kam të në Vlorë, është e martuar, jam dy bure grua me shkollë të lartë, biles flasë për vajzën, se sepse vajzën është direkte i një kuptohet, ka dhe një fëmijë, kam maruar shkollën e mes me pedagogike, kam marrë të lartë për mësuse kopshi, kam marruar stali, kam marruar dhe masterin, dhe vetëm doktoratura e ngelet për të vajtë në punë, po ka tre vitë më bu. Po, qëfar, ka ndërë problem tani? Kam vajtë në disë, më falë, kam vajtë disa erë në bashki, dhe jo kërëta e sështu, jo është në Tiran, jo është në Ndete, dhe s'ka marit do të atakoj. Dhe me ndojë në përmjet me dhja suaj, me ndojë që, pëse jo, pëse i li fuqie dytë, i temineve për të probleme. Çfarë kërkoni tani, këtë takoni? Po, edhe për takua kërë dhe mërkisi së se një fjalë, për vajzën, por se kam takua e dosë. Po kam përshqipi që së shkaq? Mbase në përmjeti ush, edhe ministrë si e soni një zë, nuk bëjë gabim. Po, si e keni emri një zëtëri? Mendoj unë. Emri, si e keni? Urdo? Emri, si e keni ju? Artan. Artan kush? Artan Fejzaj. Fejzaj? Po, kam përdojës në Usarak, kam qënë me policinë Usarake, dhe me sator 2011. Bile dhe për të problem, po si thaj, nëndë e shpaj motre vasa gjitha, dhe po më bizis ka shumë një, tha. Ta një dojë për i problem kam timi, po nuk mund të ashtë qërën dhe sot, sepse edhe konë ju e këtë diskurës, por dojë të ashtë për fëmin, sepse mure grua pa punë, me shkos lartë, me masëre, me gjitha ato që duhet. Po të zyrat e punës a kanë aplikuar? Urdo? Të zyrat e punës kanë aplikuar, thënë? Po po i kanë thua letra të gjitha, edhe vetëja simore kur ishe pa shkuputur si shtohen që ka niku nga vetëja simore kanë vajtë në bashki. Me kuptohen, okej. Mirë, zotri, emrin tuaj e kam, do mbetemi në kontakt. Falenderoj të urojt ditë mbarë dhe mujtë mbarë po ashtu. Një minë pritje telefonatës radhës në 069-670-24 në të pjesë të fundit të bashkëbisedimit tonë
të përditshëm me qytetarët. Kemi jo pak minuta, në fakt 30 minuta kom dispozicion deri në përfundim. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po? Alo? Unë ju flas nga Paskuqani. Nga Paskuqani. Ngrijeni pak zërin, ju lutem. Jo, nuk keni televizor këtu, brenda po është lokalit. Jo, thash ngrije zërin, në zërin tuaj. Po, po. Po. Ne sinqerisht do të flas për investimet që janë bënë në Paskuqan. Për? Dëgjoj shumë dobët. Shumë rrugë, jo janë rrugë të reja, po janë bënë infrastrukturat në rrugë e existuese. Një skandal i madh nga kompanitë ndërtuese bashku me ish kryetarin e bashkisë Gjelal Gliu, të cilët kanë bërë punime skandaloze. Të gjitha kanalet kulluese dhe drejtimi i devijimit të ujit në bordura është shkatrues. Nuk ka asnjë kontroll as nga shteti, as nga kryetari i ri që ka ardhur tani. Po. Dhe shikoj që po bën ca punë, por kërkoj në përmjet kësaj telefoni ju si medje të shqit një rrugën kryesore. Institut, babru, dhe të shikoni se qëfar bordura që kanë vendosur. Qëfar investimi dhe fondi ka hedhur ai kryetar që ka iku? Okej. Po mirë se vlerësimet i bojnë tjera institucionë të rrugëve. Kështu që, okej, faleminderit shumë. Ndalemi tek në një shqetësim më konkret, kështu e përgjësuar, dhe më thënë duhet të kuptojnë dhe rolin e çdo institucioni, ose së mund të bëgjës ka media. Për këtë t'jemi edhe të qartë dhe korekt. Telefonata e kemi. Po, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Odri. Alo? Do flisni apo jo? Alo? Alo? Po? Kloti? Po, zotëri? Përshëndetje për emisionin. Përshëndetje, faleminderit. Jo tërmetet të dektu të këne, po qa do të bëj, i bëjmë balka. Tërmeti që ra në Korçë, në Ersekë, një të valë në komisioni, ju kanë gjithë sa vila orë të atyre, sa vila. Por e ke qef, se bine i shalat të nabire e ne tërmetë, këtë e. Ju ka përsa vila kjerëria që shalat në ke malë të fare. E dhe ti po vajtë do fatë do tjetoj këture. Aq vila të mire ju ka përsa. Në qëtu atër, e ke me shaka këtë, e ke ironikisht apo? Apo vila ju ka përë, oti shalat vila ju ka përë. Okej. Ja, tërgonin, në të tërgonin, tërgonin, do një ti filmoj vilat. Po. Okej. Mirë. Faleminderit zotit. Ndërkohë jemi edhe me telefonin fikst në këtë moment, kemi rregulluar problemin që patëm pak më herë 04 244 720 dhe 069 670 24, kështu që mund t'i shfrytëzoni të dyja linjat në këtë moment deri në përfundim. Telefonata, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonj. Do lutem ndyshë të shpreh një mendim social. Nga telefoni ju? Nga Tirana. Dakor, zonj, se nuk ju njoh, po. Një problemin e kam këtu tek kryetari bashkisë Erjon Velia. Pse do të thuash? Bën një nga tres taksash të pa shpjegushme. Dërgon për objekte biznesi për taksat e viteve 2005. Unë se kuptoj këtë kryetar bashkije, kur e ka marrë mandatin ky? E di që këtë radhë ka mandatin e dytë. Që duhet ati viti 2005 se janë paguar ose s'janë paguar. Për atë është për gjejës a i kryetar bashkije që ka qenë atë ko. Kësë që këpun ka? Pra ju përthoni që nëse një prokuror ka një qështje të 2002-shit, për shëmbull, dhe është emëruar prokuror në 2010-ës, mund të marrë një qështje. Edhe këshu që mua më duke të sëmishme, sepse nuk jam e vetëmja unë, po ka shumë njerëz që ankohen përsa i përket këti kryetari. Dakor, dakor, po çështja është që të ankohen me bazo, një, sepse nuk janë paguar dritat edhe në vitin 2000, për shembull, po s'do të thotë që... Dhe të bëj ato lloj abuzimesh që shkon e bërë... Po mirë, nëse s'doni dëgjoni, okej, dakor, kjo është problemi juaj. Okej. Që unë kisha një ankesë për të, të jetë i rregullt, të jetë kur... për taksa pagusit të jetë i rregullt. Dhe i kërkoj Partisë Demokratike të bëj një hetim për atë njerëz. Dakor, dakor. Duket qartë që ai abuzon me qytetarët e Tiranës.
Mirë, faleminderit. Gjithsesi e bëj sqarimin, meqense nuk më dëgjon, nuk e di problem teknik apo jo. Tani mund të kemi ankesa për çdo kryetar bashkie, për çdo kryeministër, për çdo ministër, për çdo zyrtar të shtetit, por ti kemi me bazë, pasi kam përshtypjen që është si çështja e dritave, nëse ne ku ke paguar për vitin 2020, po them, në 2022-shin vjen një qeveri tjetër dhe ju kërkon llogari pse nuk e keni paguar, kjo nuk është e pa drejtë, apo një prokuror që merr një çështje në momentin kur e morohet sot dhe çështja ka ngjarja ka ndodhur para 2 vitesh. Pra si janë argumente bindëse këto? Kemi ankesa dhe patjetër shumë që kemi ankesa dhe ka shumë vend për të pasur ankesa për të vërtetë, por ti kemi me baza dhe kur kërkoni korreksi, duhet tregoni dhe ju korrekt paguani, pastaj pse si keni paguar taksa, duhet paguar. Presim telefonatën tjetër, alo mirëmëngjes. Mirëmëngjesi Klodi. Mirëmëngjes zonj. Un jam një banore e Tiranës, quhem Vera. Po. Edhe kam blerë një shtëpi këtu te Tirana e Re te zona Siri më poshtë. Po. Këtë afër rrugës te Alfa Bank. Nuk e di a e keni idenë. Nuk e kam idenë, po s'ka si ka domosdoshmë, më thuaj problemin. Jam në Dogana me xhama blu. Tani po. Edhe këtu mund në rëndës të palatit 10 vjetë që e ka blesh ti në birin nënës, këtu më më të balta, jam të rëndëse. E bleva gjasë me se e kisha shpin e bogër. Po pëse, qëfar nuk funksionon atë? Nuk e di, këtu është një murë të keqen, është një murë që këtu nuk po prishet. Na merë frika që të vidime. Muri kujtë, për qëfar shërben ai muri aty? Ai muri është një karburant aty edhe parking makinash. Mund të stacioni autobuzit, nuk e dini a e keni ide. Po, pa tjetë. Edhe nuk po na rregullojnë këtë rrugë. Ku jeni ankuar, zonjë? Urdhro? Ku jeni ankuar për këtë problem? Unë kam kap Erionin vetë. Para një 3 vjetës, e më tha, mos u mërzit, do vi, pastaj një shkollë, gjithë kjo zonë, mos ketë një shkollë, një kopër. E kuptoj. E di që e qenë kalamaj këtu me furgona, e me, i qojnë gjyshërit në përshkolla. Mirëzën, do ta kemi në konsiderat, do raportojmë problemin tuaj. Një dëgjoj për ditë edhe ndoj përgjidja mund të njëtë një asë. Ja, do ta shojmë, do ta verifikojmë dhe do kemi një komunikim. Shumë valim dhe rizonë. Gjithë mirët, presim telefonatën tjetër. Alo, për shëndetje. Mirë mëngjes, Klodi. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Zotri. Okej. Klodi, a të regoj historit bogë, Klodi, që më ka nëtë dikur? Vetëm një shumë... Ka lidhje me... Minuta. Me atë sot. Qiko, kom qenë 87, isha në Singapur. Nga Tajlanda, ndalova në Singapur, të në prish avioni. 87. Po, kur zbrita nga avioni, unë do të një kështë desme për New York, dhe më mërzita më me që kishtë defekt avioni, e bëzat cigajnë në hu dhe erdi taksia, kur zbriti taksigiu nga makina, mori cigajnë, e hudhik e koshi plena dhe më thamu një gjëllë, për të gatë të policia që $50 gjëllë, pa aftash. Për nga jemë, thamu, a që e kia i thashu njëmë? Po, fix. Okej. Shqitarës e bëjnë atë. Po, shkoha në hotel. Ka që e kia. Shofët i në hotel unë, 3 libra, Kurani, Biblia, edhe libri ligjeve. Edhe përletoj libri në ligjeve. Po? Si shte bo Singapori. Ushtria, 3 general të fort, kishin rrethu parlamentin, që ishte korupcion shumë i madhë në të kohë, për para me i fjarë, dhe i majnë gjithë këto parlamentarët, i punë gjithë militarë gjysmët, gjysmën tjetër burë përjetëshëm, dhe i punë sekuestrimin, me blezër, me motra, me të dashura, me shok, me njënën, me tjetën që kishin bo, dhe me thonë, i erogullun shive kohë Singapore, sotë. Ky ligj duhet këtu ke neti, Toti. Po duhet dhe njerëzit, e? Se që po bëhet këtu, po pasta ishe dhe i diqka. Po. Do të hyshën punti, do të mbrosh për shemull diplomën që ake me CD. Në fund fare të letrës, e shkryshe në qofë, se me esh me korupcion, dënimi për jetëshëm, ose me vdekje. Edhe, nuk bote mo njeri, këtë ligj kanë dhe sot. Shive ku është Singapore, sot. Po, bra, shumë interesante. Po, ton, këshu që këtu qas po bëhet më, Toti. A shiqare, po ne i tregojnë vetë, këta i tregojnë vetë, vjedhe të njënit tjetë. Po, po. Edhe ne nuk njemi. Ne qësa dalim e mjes nga shpia, morim gjoba, na gjobit shteti. Kupton, na grabit shteti. Do më dhe, ne kuptojmë shumë një që nuk është e drejtë që na ndëshkon në këtë formë. Dhe nga furyka, ose nga mendojmë për familjet e njënën tjetërën,
edhe jemi detyru t'i paguime, t'i bëjme një në tjetër. Po, pra. Qarë bojt shumë Klodi, 1 kilometër rrugë, 20 milion, por naftën që e kemi më të shtrejnë, që e prodhojmë vete, e shumë tjera me rallë. Po, po, po. Lungon, mungon forca reagimit. Taksa e shpis të shimë punë fare, që është e dakord dhe lullë basha për këtë taksën, ta mos t'i pagoni dritat, juve që ju ka ratë tërmeti, mos pagoni ujtin, mos pagoni taksën e shpis. Dhe me thonë, a i lullë basha është dakord dhe me taksën e shpis. Dhe kuptojnë që djale e di rama gati, e ti ketë kjo gati, mi tjerë, ti loj kjo. Ata ka sa ponen tjetër. Qa bojt kështu mërdi këto di. Të mërë, të mërë. Nese, po le qikësi shumë tjetër. Jo, s'ka problem, ishte shumë interesant ajo që artikullu. A i digi Singapore duhet këtu. Po, bra, e më bështese dhe unë. Për gjithë të mirët. Shumë falem dhe gjithë mirët dhe për ju, dit dhe muajtë të mbarë, presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Për më gjezoj. Muajtë të mbarë. Edhe ju po ashtu falem dhe rit. Jam zonja që fora atje në në dy fëmijëve. Po, po, e di. Nuk e di se ku të gjemi zgjidhje, Flot. Do të kontaktoj me zëtarë zonjë, ka folur me kolegët e mi. Fëmit kanë, edhe nënë dhe baba kanë, edhe dajo dhe gjerëllarë. Pa tjetër. Nuk e di se ku të gjemi këtë një zilë, këtë edukatë familjare, sepse rjesë, kështu të sejmë kjo, është do... Mësus është brenda familjes, pastaj në shkollës dhe pastaj një jetë. Nuk e ti jam shumë e shqetësuar, që të mba shpengë fëmit sot nga gjyshi apo nga nëna në ratë parë, nga nëna apo nga babaj, është një krim, është një... Jo njërzore. Në thashë në fillim të po thonë, unë nuk duhet paragjykoja si loj vendimi që marim prindrit, sepse kam bindjen që prindrit... Asiherë nuk duan të keqen e fëmijëve tyre. Pavarësisht se në një bojë jam dakord me ty. Dhe veprimet të cilat nuk shkojnë. Edhe një prind që merr me fjalë që i shkëput fëmijët diku është prekur deri në pikën e fundit, po ndaj po them që duhet më shumë gjatë thotësisë sepse nesër ata fëmijë mund të na gjykojnë për veprimet e gabuara që ne kemi bërë. Dhe që ndoshta sot themi që janë vendimet e dhura dhe rruga e drejtë që ata duhet të ndjekin, por kam përshtypjen që e kanë të drejtë më shumë se sa legjitime për të marrë nga dashuria e gjyshëve, e cila... Jam shumë dakord. E cila guxoj të them që ndoshta ndonjëherë është më shumë se sa vetë prindrit e gjyshëve. Dëgjoj, do të thoshja, psikologu më i mirë sot është vetëm prindri për fëmin. Do të thoshja që psikologu është prindri, sepse atë që i flasim neve do t'i flasë edhe psikologja, ai që e mendon, ai që e gjykon. Sepse prindri është psikologu për fëmin. A i risim, a i edukojmë, a i qojmë në shkollë, a i qojmë u frasim gjarat nga më... Dhe të rrimisht që prindri është psikolog për fëmin. Pse do të arrisin në atë gjendje kritike, do të qojmë të psikologu, do të qojmë të njërit e tjetë. Po njëri kuptoj që prindri fëmija ka... Jo, mi, dakor, të psikologu shumë mirë, nuk është në një... Ma di është lejmi mirë që fëmija shkojmë të psikologu, s'ka në një keqë, po varë në Dëgjon, jo, nuk jam në kundërshtim, edhe me psikologën nuk jam në kundërshtim, por që them në drejtim që fëmin e rrit nëna me baban, dhe aji u jep edukatën, por psikologu është një, do të thosha një prind i dytë, sepse unë si prind nuk jam i aftë të rrisë fëmit me atë, ndërgjegjë me atë pastërti, me atë edukatë familjare, si jam i aftë, detyrimisht. Dhe... Do arrisë në pikën që do t'i fusë rejtje ndaj prindri tjetër. Nuk do t'e pranoja, unë nuk e di, unë po kërkoj dhe jam në kërkim ku do gjenjë zgjidhje. Këtë ndodhë, unë e kam raportuar që është një tuaj, zonjë, pra ndaj thash, dhe do t'marri gazetarën telefon pa tjetër. Ju falenderoj. Shumë falenderoj, zonjë, ditë mbarë. Unë do thëja, Klod, që prindri, jo prindri, po luaj me jetën e fëmijëve. Po luaj me jetë, unë u bëjë zirje të gjithre që të pakën të shojim, se po luaj me jetë në fëmive është gjuna nga zoti. E shumë gjuna u mafë të luash me jetë në fëmive me një 7 vjeqara, po me një 5 vjeqara, po me një 12 vjeqara. E shumë turpë që të vi një fëmi 10 vjeqë sot në burg të thot që të të bëjt denoncim në nësë që...
Kam hapëgjys, jam 30 në përgjyshe, në përgjykata, me përkërër e me gjykata korruptuam. Se përfundim, kam marrë vendimin e formës prej me ka disa ku, kam bo aplikimin në ipotekë si pas ligji, e gëvëta, ja, s'ma bijen, ma nuk ma bijen certifikatën ma të prënsis, e gëvëta, tani shkova tje sfumi, edhe, kur përbëjsa një në kesë aty, ma plëtsuën aty një dokument falsifikuar me firmosën e gëvëta, i thashtë, jë më izonë, për kjo është falsifikim, që a bëti? E shë si thue, e ke shkrujt aty me vullnetim tim të plirë, e firmosi dokumentin që e falsifikoni ju si pas dëshirë me mluë falsifikimet e juja. I thira policinë e shtetit, më lëshonë në shpim 20 veta një botek, kjo e filmume, e janë kamrat në ZRPP, se i monitoro atisa ati mundatis, e gukëto, edhe asë nuk e qau veshin, kush 20 vetë, arshin a më dhunojshin psikologikisht, i ka të më thonë, shkova drejt përgori i me bodhe i të nëndësim tjetër, e kuptu me gjithë se si mërë kushto, une nuk jumë qytetaj digital, po jumë sokol së lësufaj që të nëndësoj me të modhe gjithë dit që ka falë zoti sa hasna në korupcion në institucionin dhe Republikës të Shqipërisë. A ka mundësi juve si gazetarë të vini me na identifikue? Ju kam thonë edhe jaj tjetër, ju nështë i s'keni mundësi me na zjedhë problemin, po me na identifikua, keni mundësi ju lutëm? Po. Alo, po, a keni mundësi me na identifikua, po thëmë, ne si qytetarë, do me thonë, aty ku ndodhëm i ku ndodhë krimi, se përkoria nuk vjenë. E kuptoj. Pra do me thonë, a keni mundësi s'keni? Okej, okay. Falem derit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mi mëgjes. Mëgjes. Po. Njëm një banore këm të rruga Hasat Prishtina në Tiran. Po? Kam një ankim të uke të jetë e ujë. Po? Ashtë një grue e zonje e ujë të ashtë e qynë Bleona. Ajo zhesh në ujë s'karën a pa ujë. Ta një kom pa gjurë 130.000 dik për fëjnë asaj. Faturat i kom pa gjurë, i kom pa gjurë, 12.000-13.000. Ta një më kalon 130.000 dik. Ku ti morru 130.000 dik, jam kri familjar vetë, jam keni, të njërë. Keni bërë një anke zonjë? Kom shkua që pëm ka sënë s'kira shërë t'i bëjmë shtajnë, ku t'i marrë dhe? Ajo, mos, jo, e ka në shqit një nga përë, nuk karë në e pasë atën ta. Si e ke një emri një zonjë? Nuk për në e faja ka në shukë kostrum. Si e ke një emri zonjë? A ishe domi. Edhe kontrata në emri në tua jështë? Me kontrat, po, kontrata ime, a ishe ali domi. Oke. Okay. Mirë zonjë. Do ta shohim edhe do të them përgjigje. Kur vije ti bire derës, e kam thënë jashtë. Asnjë çet asnjë. Ti bire derës kur e ke thënë kam pas atin. E kuptoj. Okej, zonë, do ta verifikojmë dhe do t'i kthejmë përgjigje. Shumë faleminderit. Gjithmirë, ditë të mbarë, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. E kemi? Alo, përshëndetje, flisni, ju lutem. Po, po, po. Do flisni apo jo? Alo. Alo. Përshëndetje, zoti qytetar. Përshëndetje, i nderuar qytetar. Jam një banor në rreth i Gramshit. Po. Kam një ankesë me Ministrinë e Transportit me Pallukun. Po. Është bërë një rrugë te në zona e Sulopës. Mhm. Dhe gjo, flisi pak shpejt, ju lutem. Dhe nuk kemi marrë ato parët e shpërësimit rrugës. Shpronësimi të rrugës apo shpronësimi të tokës? Jo të tokës, okay. Tokës, rruga e polinë, në dhe tjetë. Jemi ankurës, kemi lëvem bankes, a verë nuk gjejmë në gjithje. Pronën e keni pasur me dokumente, besoj, pa tjetër? Po, pa tjetër me dokumenta. E kam bërë vlerësimin, zotri? Urdan? Ja u kam vlerësuar se sa parat duhet ju këthejnë. Po, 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 mua si familje më takojnë 3500... 3.500 lek, 3.500.000. Okej. Diku të 3.000 euro. Jam unë vetëm, jo, ka qirë fshati. Si keni emri ju, zotri? Faik Murati. Në cilën zonë Gramshit? Zona Sulovës, po. Zona Sulovës, po. Okej. Okay. Në ndimot të lutë, po. Ja, do pyesim edhe do shojmë se si është situata. Shumë falem deri, zotri, gjithë mira, ditë mbarë dhe për ju presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, jemi në 10 minutat e fundit. Alo, mirë mëgjes. Alo. Alo. Kemi? Alo, përshëndetje, flisni, ju lutem. Alo. Po. Alo. Mirë mëgjes, zotri. Mirë mëgjes. Nga telefononi.
Nga Tirana. Po? Zoti Klodi, është para parë që po më qasë të më... Shumë falenderit, kënaqësi. Po qasë me ju në telefon. Po? Kisha një problem për këto shtëpijat që janë pa legalizim. Kanë shtëpi të stacionit rente, ishë bulevardi i Tiranës. Po? Dhe kam qitë 2006 që ka fund legalizim, akoma s'po më bëhet. Po pse, çfarë çfarë thon? Po, nga bregu lumit e s'po bëhet më këtu, më në qendër. Po ku qëndron problemi? Kam përshtypjen që duhet ju të kenë kështu përgjigje. Po do? Çfarë problemi ka thën? Pse nuk e u legalizojnë? Po nuk ka ashtu, i kam hull qynë, kam pasur dosin që 200. Po pse pra pse se kam përshtypjen keni qenë tek institucionet, a di ku qëndron problemi? Dit një përgjigje duhet ja u kenë thon. E kam qenë me Luizin, më kam marrë 3-4 herë, dit 4-5 herë më kanë ardhur, më kanë bërë, jo do të bëjmë sot, jo do të bëjmë nesër. Jo matje, jo gjitha edhe ku vjen puna asgjë. Po pra keni shkuar tek zyrat. Se çfarë po bëhet? A keni shkuar tek zyra zotri? Po, si jo, s'kam lënë zyrë se një të kam pas. E di, dhe çfarë përgjigje keni marrë aty? Çfarë ju kanë thënë? Përgjigje të prisni akoma, s'po bëhet asgjë. Si e keni emrin ju? Urdo? Emri, si e keni? Po, unë quen Skënder Lika. Skënder Lika? Po, ish, kam lerrit, këtu, baba, gjyshi, këtës, okay. Tu. Mirë, do pysim për... Kena një latë ardhër. Për emrin tuaj, shumë falim derit, presim telefonatën e radhës, ndërko, alo, për shëndetje? Alo? Mire. Alo, mirë mëgjes. Nga telefononi, zotri? Nga Tirana. Po. Dhe shkia numër në Romë, është e volë në Kleka. Kem pa bishëgjua për punë të... që më kanë nërë gjekës kërë kanë në qëllë bërë 90 të njëshin. Nuk të të gjë mirë, zotëri, edhe njërë, përsërit edhe njërë, të lutëm. 90 të njëshin kam para më bërë. Po. Asistenca që më ka të takon të mua, nuk më në në ka thonë drusë një nga, edhe e ka nërë, që ku shakoha morë, zotë e mbërvesh. Takova të i kërë i drejtoj njështë minjës, edhe e pyta, sa këto lekë sa e kondo, sa zyri a punës. Sa e kondo, zyri a punës. Se të pa thonë që a kja kohë me kohë. Pa të rëgutë, pa të më dëshë të bëbashë. Më dhe që vidi 91 kjo? Po kom qenë 5-6 në burë. Ma të më thonë, dola jashtë të tje pra syrë. Po, jo për në nga jashtu, po vetëm vjej në posë, sepse se kanë... Ata, po kje më burgën se dalë duhet në mojnë të të jo, me të mojnë për e tua. Mimi, që ta kuptoj me qarë, më lejnë një numër telefonit e jap një gazetarit të të marrë telefon dhe sjarë një mënë me detaje. Mi jep një numër telefonit, zotri? Po, kje e syra, të arra tje. A mund të japë është një numër telefonit, lutem? Po, nuk e ishte ashtë për mesu. Okej, telefononi sërish, po jo sot, në ditët në vazhdim që të në lini numër telefoni për problemin të uaj. Në regut? Një, shumë për. Falem deri, gjithë mirat presin telefonatën tjetër. Alo, për shëndetje? Alo? Alo, një mëgjes. Një mëgjes. Klodi, e? Po. Dhe gjo, u kam marrë për një jave. Po? Kam 25 jetë punë, shteti. Nga telefononi jo? Nga mjetita. Po. 25 jetë punë shqete dhe kam... Thonë një përgjigje. Si? Nuk më janë marrë për pagjesë një të punë. Si e keni emri, si e keni emri? Êshtë siguracionet. Si e keni emri, zotri? Urdra? Emri, si e keni? Prend Keci. Nuk, ma thuaj pak me nga dalë dhe me zëmë të lartë, të lutem. Prend Keci. E di gjëndot në rëtil? Prend? Keci. Prend Keci. Okej, po emri babajt? Zef. Zef. Mi e në marë për bazë vetëm siguracionet jo vitit e punës, dhe më ka da në 120.000 lekë, mund që ma qarë më takon, apo jo? Atër edhe njërë, breng, zef? Keci. Keci, e? Keci. Keci? Pa. Okej. Dhe, si ju ka dalë pensioni dhe njërë që ta them... Kam dalë 74, po më ka dalë pensioni 120.000 lekë. Nuk më janë marë për bazë vitit e punës, vetë a marë për bazë vetëm siguracionet. Ja, po shkruaj. Shpresoj...
e mund si ishtë ma shikon më takon, apo së më takon, apo me metën, a nuk qënë një dhe punë. Ok, shpresoj që të më këthejtë përgjigja dhe pësë është e vështirë, sepse pak minuta kemi në dispozicion. Gjithsesi, nëse në të kundër pastaj nesër do t'ja u kthejmë përgjigjen të saktë. Shumë faleminderit zotëri. Hajde shlet. Gjithmirat edhe për ju. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Merë numrin. Alo, përshëndetje. Alo. Flisi ju lutem, alo, përshëndetje. Okej, është larguar. Presim të radhës nëse kemi në linjë. E kemi. Alo, mirë mëngjes. Alo. Alo. Mirë mëngjes, zonjë. Mirë mëngjes, si. Nga telefononi? Nga Tirana. Po. Dhe që të flisem pak me Klodin. Po, zonjë, jemi në komunikim të drejtë për drejtë bashkë, flisni. Po? Po, zonjë, flisni. Jam një banore e Lajës 4, tek stacioni i fundit, edhe palati jonë nuk është rregulluar aty për para, po vinë nga rruga edhe na parkojnë makinat aty. Vinë të banorë që janë aty të mohën, nuk ka vend asaj ku t'i parkojnë. Mundë si shtë lutëm shumë. Jam i pensionist e moshuar. Duhet të dalë aty për para palatit të qëndroj, po ku tri? Ku tri, që vinë ato tri një të... Ku është këtë e njësia 4, më thatë, apo jo? Urdo? Të njësia 4, thatë? Në katër në dytë, ja. Jo, jo, të kë zona, zona. Ha, zona. Për balë parkut postës. E kam parasysh, okej. E kam parasysh? Do të ashorim, të verifikojme dhe dhe... Të lutëm shumë. Pa tjeder, okej. Të lutëm shumë. Të lutëm si nona jote ose si gjyshja jote, se non jo po gjyshja. Oke, pa me rakë. Falem deri shumë, zonjë. Gjithë mirat, besim telefonatën e radhës, do shtaj dhe të fundit. Për sot, falem deri, zonjë. Alo, për shëndetje? Alo? Në Shkodra janë. Po. Dikë të klasë pak me... Pa, me Klodin. Po, zonjë, flisni. Alo, mirë dita. Mirë mëgjes. Ja, maja gruja që i fola dje. Paja dite, për punë pensionit, shtesat e energjisë elektrike. Po? Unë shkova dje, edhe në thane prap nuk e përfitaj. Si mund t'ja baj shkova dhe në drituri, fulla ma ata, por nuk me dhanë asë një përgjigje. Okay. Pra, jena burri gru, burri pa punë, unë bitëm e një pension, e përfitan bitëm kry familjari. Si mund të shumë nga këshiloni diçka? Më thuaj shpete emrinizojnë të lutem, emrin tuaj. Sabahet Ulqinako. Okej, shumë falim derit. Mirë, duke qënë se kemi edhe shumë pak minuta kohë televizive në dispozicion, mendoj që të lëmë tituit të gazetave për ditë në sotme, vazhdojmë deri edhe 9 minutat, vazhdojmë komunikimin me qytetarët, janë dy linjat hapurat telefonuve, në qënë se janë shumë gazeta dhe pak minuta, në e pa mundëson për ti transpeduar në gjitha. Gjithsesi, do të jemi në komunikim me qytetarët deri në orën 8:53 minuta. Nëse kemi telefonat, po, kemi, enda jo, vetëm pak çaste, është e kuptueshme, 04-23-44-720 069-670-24, në komunikimin e drejt për drejt me qytetarët, kemi për cilën ngjarje në rënd, atë në një zonë të banuar të qytetit të Lushnjës, vrasjen e 40-vjeçarit Besmir Hida, për të cilin, pra, e përcollëm, jeni duke ndjekur çdo detaj dhe me titra me lajmin e ndave të fundit. Ka telefonat? Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një ish ushtarak. Po? Kam 18 vjetë në ushtri dhe 14 vjetë kam punuar një institucion e tjera. Kam një vit në një vend dhe 14 në një vend tjetër.
Po. Bajt, pri babaj. Vat, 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 si vat koleshi, si vat koleshi. Po. Në emision pa tjetër. Çfarë bëhet? Ka nisur ndjenin tim me plotësimin e formularëve, apo jo, e keni plotësuar ju? Nuk të dëgjova? Plotësimin e formularëve, keni plotësuar formularin ju? E, vajta para një tre ditëve më thanë që nuk ka ardhur akoma, e presi. Nga telefononi ju? Nga Fieri. S'ka ardhur akoma, ha? Jo. Se ti duhet pyes për Fierin, ndaj që ka... Ka shkuar, gjithsesi duhet pyesim, pa tjetër. Mirë, zotri. Falenderoj shumë për telefonatën ditë dhe muajt mbarë dhe për ju, ka tjetër. Po, vetëm pak çaste, alo, mirë mëngjes. Alo? Përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Po. Po, zotri. E, dëgjova atë emisionin që ishte bërë ajo vrasja lushnje. Po, emision. E, pash një policë që po lisa atë shëritin. E, a ishte një dukujtal, dhe a i nuk ishte me për të ndjekur njeri për të bërë krime. Po, ka i kisha dhe do të mbyllë. Ok. Presim telefonatën tjetër. A i nuk ishte për të ndjekur fakti që përbën shiritin, edhe nëse ishte dy një si matëse që ju thatë. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirë mëngjes. Alo. Do flisni apo ta mbyllim telefonin? Alo. Po, ule zërin e televizorit, zotri. Urdhë? Ule zërin e televizorit. Qërdhani. Po e ule. Ule pra, të lutem. Për mbyll fare. Okej, më mirë. Nga telefononi, zotri. Urdhë, thoni, këtu, thoni. Thoni. Alo. Po, zonjë, përshëndetje. Halo. Mirë mëngjes, zonjë. Përshëndetje, kush jeni? Po ju kush jeni? Nëse këta po... Flisni tani, të lutem, zotëri, mos se nuk kemi shumë kohë, do mbyllim telefonin pa komunikuar me njëri tjetëri. Nga telefononi ju? Pa i po bizetor, në ndrejë. Halo. Bizetor. Me ke bizetor. Po kujtë, nëse me ke bizetor, një apë televizorit. Ju lutem pra. Halo. Halo, urdhëro, Lana jam nga Korça, Iliriana Pine nga Korça. Po, përshëndetje, zonjë, çfarë problemi ke? Përshëndetje. Po. Flisni pra tani, ju lutem, zonjë. Kam një problem, bravo. Po, çfarë problemi? Kam një problem, të lutem. Po. Në pensionin. Po, çfarë problemi keni? Kam qenë në fur duke shtetërore dhe u kthyem fur privati. Kam punuar 4 vjet me ta, po nuk po i gjej dot as vitet, të lutem, as asistencën. Po duhet i gjeni vitet, zonjë. Sigurimet, kam 9 muaj. Dhe nuk po marr dot përgjigje. Po në 17 vjetor dal pensionin. Keni librez, ju zonjë që keni që vërtetohet që keni paguar këto vite. Ju lutem si mund të më jepni një zgjidhje për këtë? A keni librez o zonjë? Kur duket demokracia, ju lutem? Zonjë, keni librez? Nuk mund të dëgjon. Bashkë takojmë në edicionin informativ, ora juaj rikthehet nesër. Mirupafshim.